Mirëmëngjes, dhe përshëndetje të nderuar miq, mirë se ju gjetë sot aq më bashkë në këtë javë të re. Është e hënë data 6 shtator 2021, siç do ditë nga hëna në shtunë prej orës 7 deri në orën 9. Ne jemi bashkë këtu në Hora News në emisionin Ora Juaj në pjesë të parë të pasyrën e shtypit. Dhe në pas komunikimit do të përditshëm me ju përmes telefonatave në studio dhe jo vetëm në fakt. Më njërë me pasyrën e shtypit titulli kryesor i Gazetës Shqiptare për sot nga dekreti te betimi hapat e miratimit të qeverisë Rama 3, presidenti i Republikës pritet të mandatoj brenda javës kur e ministrin ku vendin i spunën më 10 shtator. Shumica emrave janë dekretuar më herët nga Meta, për jashtim bëjnë ministri i drejtësisë Ulsi Manja, i financave dhe ekonomisë Derina Ibrahimaj dhe i bujqësisë Frida Krifca, i fëmijëve dhe rinisë Bora Muzhaqi dhe sipërmarrjes Edona Bilali. Në faqen 3 gjeni këtë shkrim kryesor. Sjellim shpresë, Basha do ta shndërrojë misionin në Nën Terezës në misionin ton, ndite reflektimi, e mira triumfon gjithmonë mbi të keqen. 5 vite nga shëndërimi, Rama publikon videon me dhënje të parueshme të shenjtores. Në faqen 2, si mund të përfitojnë pension shqiptarët që jetojnë jashtë vendit. Në faqen 10 dhe 11, opinion nga Agonezha, ekipi i ri në qeveria do të ndaloj ritualin më hadora zotri. Në faqen 20, opinion nga Ben Andoni, si COVID-19 ja zbuloj dhe Shqipëris anti-intelektualizmin. Në faqen 21, hetime skandali me testet e shpeta, zbulohet laboratori ilegal në Durrës. Akuza lidhi grua në karige dhe torturoj për orë të tëra, arestohet 40 vjeçari. Në faqen 7, ndërshpërblimi ishte përndjekuris, bardhe lista e re me emrat e 6.280 përfituesve dhe shkrimi përmbyllës emrat legalizimet, kadastra zbar listën e plot pronarve në Lushnjë. Në faqen 18 dhe 19. Ndërkohë do vijojmë më tej me gazetën Telegraf. Shkrimi kryesor për sot, 1000 pound për një pasaport në Londër, zbar dhe denoncimi e migrantit shqiptar në Angli mbi skandalin e pasaportave në konsulatën shqiptare në Londër. Qytetarët tregojnë se ambasada është kthyer në zyrë marketingu dhe ai dut është me çizme, ku përveç pijeve migrantëve u kërkohen nga 1000 pound për pasaportën shqiptare, ja emrat e grave dhe krushivet për fajsuesve të lartë të rilindjes që kanë uzurpuar për fajsinë diplomatike. Në faqen 4. Pas pushimeve, 15 shefat e instati dark pune me fondet e shtetit, shifra gjinë që po oropaten t'i mbushin mendjen bëhes për nivelin e jetesis në Shqipëri, shpallin tender për banket dhe aheng në qendër të Tiranës, si pas menus pjatë e parë dhe tjetë me antipas, byrek, dja, speca, salatet të tjere, dyta mish, e treta e mbërsira, pi alkoholike si pas dëshirës dhe pa kufizim si edhe uj minerali natural, administrata bën jetë që ikë, qytetarët nuk kanë para të blenë asilace. Në faqen 6. Monopoli në shëndetësi, firma që ka glaburuar tenderat e pandemis, helmin e gjarprit, pajisjet mjekësore dhe plumçet e doganave. Në faqen 4, në marloku i dy fisht, Ilirim Borja, Vlora me dy lungëmarë, alarmi për emërtimet e identiteteve kombëtare bie në vesh të shurdhër. Në faqen 10, pronar me firmë të bardhë skema e grabitjes së 342 hektar tokë në Bregdet, falsifikimi 33 hektar në Palas, Karaburun deri në Ksamil. Në faqen 8 dhe 9. Politika e ditës, Elisa Sipërpali bën gafën e radhës me papën e Romës, Vasili opozita me tre kryeqështje për çkapjen e shtetit, analisti Bukajski, Kosova dhe projekti Serbisë së Madhe. Në faqen 2, 3 dhe 6. Fred Bujarkore, ish operatori të vëshës, ju tregoj tre takime dhe ralla me Nën Terezën dhe 10 orë xhirime gjatë vizitës së parë në Shqipëri. Të pathënat dhe kërkesa që nervozoi Lamizin dhe Nexhmien. Në faqen 20 dhe 21. Rëfim, Preshat Arbana si e morën Xhaxhan hetuesi kur hodh bomba në ish ambasadën sovjetike dhe pse Xhaxhaj kishte mbajtur me ushqime çetën e pezës, kishte estrehuar djalin e babi Muslimit dhe materiale sekrete të shefqet Musarajt, të merin asaj natën nuk të haroj kur. Në faqen 16 dhe 15 dhe 17. Mozaik dhe aktualitet, mjekësi si tukuroni nga skleroza dhe gurët në tëmth,
kush ka kaluar Covid nuk ka pse bën vaksinën. Makron Shqipërisë i kemi paguar faturat për strehimin afganëve, raporti sekret i kryeministrit grek, 2 milion afgan drejt Greqisë. Në faqen 5, ta nga jeta Paulin Preka mjeshtëri madhe dhe një gur, i çmuar, në gjerdanin e umorit, Shkodra. Opinion dhe koment të ndalemi tek në Balkani hapur, ka profesor doktor Fatmir Terziu në faqen 18 dhe shkrimi mbyllës në përkëndje Shqipes dhe shembulli i madh i Umberto Ecos në faqen 14 dhe 15. Vjoj me gazetën liberale shkrimi kursor për sot për gatitje për sezonin e ri politik, ambasadori e shtetet bashkuara, Juri Kim është ngjitur në malin më të lartë në vend, në Korab, si pasaj kjo është një përgatitje për sezonin e ri politik. Të premten e kësaj jave nisë edhe punën në parlament i ri, ku do tjetë e pranishme dhe opozita pas 2 vite munges. Në faqen 2 dhe 3 gjeni këtë lajmë kryesor, vaksin ose test për të hyrë në Shqipëri, këtyre regullave nuk do t'ju shpëtojnë edhe ato që vendin ton do t'a kenë transit dhe që janë bi 6 vjeç. Në faqen 5, një ceremoni fetare shkakton trazirën në Malzi, ceremonia kanë nxitur përplasje edhe me sudhëheqësve shtetëror. Në faqen 4. Enveriada, kujtesa historike dhe letërsia. Editorial pas Afganistanit, Biden nuk duhet të braktis edhe Irakun. Koment nga Ben Andoni, arnimi i kushtetutës, ndryshimet 2008 dhe hija e një pakti të ri. Rama Pasha, në faqen 6. Ndërkohë vjojmë më tej me gazetën Mapo. Studimi i SHP-s, varianti Delta i Covid të rinjt më të prekurit, sipas një studimi të bërë nga Instituti i Shëndetit Publik, grup mosha më infektuar janë të rinjt nga 25 deri në 35 vjeç. Prej tyre më të prekurat janë femrat mas 60.3% të totalit. Mosha mbi 65 vjeç renditet në vend të dytë, ndërsa më pak të prekur janë grup moshat nga 35 deri në 55 vjeç. Sot hyn në fuqi edhe masat e reja anti-Covid të rekomanduara nga Komiteti i Ekspertëve, kush vjen nga jashtë dhe nuk ka një dokument që provon se është negativ nga koronavirusi, duhet izolohet për 10 ditë, nga ky rregull përjashtohen vetëm fëmijët 90 vjeç. Në ndërreza frymëzim për një Shqipëri më të dhemshur e njerëzore, shëndërimi në meshën e shenjt kushtuar Nën Terezës i peshkëve i sapo si Zot Simon Kulli, tha se shëndorja Nën Tereza është shembull i jashtëzakonshëm i bamirësisë së heshtur. Në faqen 2. Opinion nga Agron Gjekmarkaj, Melhemi mbi dosje 184, në faqen 7, këndvështrim arsimi sfidat dhe demokracia. Sfidat pas pandemisë, po mendoni për shkollim në shtëpi, ja çfarë duhet të dini. Në faqen 19. Rama Ik, mbështetësit surprizojnë tavolinë ballën Elbasan Arena. Marrëdhënie një vit pas marrëveshjes Kosovë-Serbi në shtëpinë e bardh. Në faqen 14, koment nga Osman Mula, kujt i duhet një radio televizion i tillë. Në faqen 6. Historike Katar 2022, Shqipëria mposhtë Ungarinë mbroja heroi i ndeshjes. Në faqen 5. Jo me standardin që po gatuhet në Balkan. Plas në malin e zi, shkak kreu i kishës ortodokse serbe, analisti amerikan Bugajski, projekti Serbisë së Madhe po reaktivizohet, Beogradi synon destabilizimin e rajonit. Në faqen 3. Kualifikuesët për botëror fitojmë në frymën e fundit, Armando Broja i jep 3 pikë të ardha Shqipërisë përballë Hungarisë. Në faqen 5. Ngjarje rëndë në liçenin e Prespës, polumbarët gjejnë pas 2 orë kërkime trupin e peshkadarit të mbytur. Në faqen 8. 5 vjetori i shëndërimit kujtohet misionarja shqiptare, presidenti Meta së pari duhet i jetësojmë veprën e saj. Situata e Covid-19 bëhen 4.228 testime, regjistrohen 896 raste të reja, 3 humbje jete dhe 518 të shëruar. Në faqen 7. Takon gazetarën e BBC-s Rama Ndert punosh me të për të nxjerrë nga ferri fëmijë dhe gra e burra nga Afganistani. I vendosi
Komiteti kartë vaksinimi ose test masat e re anti-Covid që futen në fuqi që nga sot. Në faqen 6. Nga një vit më parë, bie numri nxënësve që ndjekin arsimin para universitari në statë regjistrimet minus 4.6%. Në faqen 7 ky shkrim skadoi pas një viti unë shkruan në shtëpinë e bardhë që bajnë kur ajon Kosovën dhe Serbinë të vazhdojnë moratoriumin. Në faqen 9 dhe shkrimi përmbyllës The Economist ngroja globale me 3 gradë Celsius është diçka e mundshme dhe vërtet katastrofike. Mirë, këto ishin titujt e gazetave që kishim pritur redaksin ton deri në këtë orë të partë mëngjesit. Kthehemi në studio dhe vjen programi telefonata dhe bashkëbisedimi tonë të përditshme me ju përmes dy numrave të kontakti 04-2344-720 dhe 069-670-24. Ora është 7:13 minuta, jemi pjesën e parë të programit ora juaj për këtë të hënë datës 6 shtator 2021. Nisim javën edhe për këtë periudhë të shtatorit, e hënë 6 shtator 2021. 04-2344-720 dhe 069-670-24 janë dy numrat tanë telefonit me cilët ju mund bëni pjesë për mes telefonatave në studio, por jo vetëm, mund shkruani dhe mesazhe në rrjetet sociale, ashtu si kur e keni bërë çdo ditë gjatë dhe pas programit, për çdo problem apo shqetësim, sepse jo të gjithë kanë mundësinë që të telefonojnë, është të kufizuar dhe koha televizive, por edhe koha për të marrë në telefon, po ashtu nuk është pak, por gjithsesi ndonjëherë ritmi i shpejt edhe do bën sikur është pak. Ju mund të shfrytëzoni dhe adresën time të Instagramit, e keni në fund në të djathtë të ekraneve tuaj në fund të dy numrave të telefonit në profilin tim, ku ne do të jemi live edhe në orën 7:32 për të mirëpritur çdo shqetësim që vjen. Drejt për drejt, por edhe përmes mesazheve. Numri i telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Jemi në transmetim të drejt për drejt në Ora News, kanalin 43 në platformën digital në Radio Ora 96.7 MHz, si edhe në live stream oranews.tv. Këtu janë mënyra si mund të ndiqni jo vetëm në emision, por edhe në edicionet informative të përditësuara, orë pasore me lajmet dhe ngjarjet më të fundit kudo që ato ndodhin. Kemi telefonat ndërtil. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni zonjën, përshëndetje. Përshëndetje, jam një zonjë nga Trenjësi. Po. Edhe kam një problem. Po zonjë, më thuaj. Më ka filluar burri ka 4 muaj që ka filluar pensionin. Po, na janë kryer prap dokumentat për arsye se jemi me 12 emra. Unë i kam çuar vërtetimet. Si në agjenia civile, po kam marrë edhe në librasht që kur ishte pas familjari para 100 vjetësh. Edhe prapë më janë kryer prapë dokumentat. Më filloi dhe mua pensioni, kam një muaj, po dhe unë atë problem kam. Tani të kanë ndaluar pensioni? Po, më ka ardhur një fletë. Si kur burrit i njifet vetëm një vit vjetësi dhe 2 vite ushtrisë. Pra, tani problem e keni ju problemin apo bashkëshorti? Po të dy një problem kemi. Të mbiemrit? Po mbiemrin, në dokumentat e kemi Vlashi, kurse në vite punës që i kemi marrë në Elbasan, e kemi Hoxha. Ju kanë thonë për gjyqë zonjë? Jo, akoma nuk në kanë thonë. Se e kemi emrin? Po në Sërolatin, Ramazan Vlashi dhe Sherife Vlashi na fshati Bardhaj i Trenjësit. Ramazan dhe Sherife, ha? Po, si ka mundësi të nanimoni edhe emrat e babait, të lutem, emrin babait tënd dhe të bashkëshortit. Imi është Talip, i burrit është Asan. Ka kaluar një muaj, më the, ha? Imi po, një men më 11, kurse i burrit ka 4 muaj, ka filluar që më 7 maj. E kuptova. Mirë zonjë, do pyesim dhe do t'ju sqarojmë. Faleminderit shumë për telefonatën. Dhe gjithë mira, ditë të mbar, ditë e javë të mbar. Ora 7:17 minuta, kemi telefon. Mirëmëngjes. Shlarguar. Presim pak çaste në 04-2344-720 dhe 069-670-24 në pjesën e parë të programit ora juaj për sot. Mirëmëngjesi. Alo. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Më falë për fjetësimin, mirëmëngjes. Po, urdhoni.
Nu cresc, pa, po, masë. Kënaj si? Gjithashtu, jetoj jashtë për mëse 32 vitesh. Po? Në po, atë platisht jam këtu në, në Shqipëri. Uh-huh. Largosh pak nga televizori se kam dërhyrë. Një minutë, të lutem. Të lutem. Nuk kam televizor, jo kam... Ndosha radio, që rësi ka. Radio, radio. Po. E mbëllë, e mbëllë. Që nuk e ndjes. Nuk ka gjë. Për e të një këtë gjëva. Po. Më bërë një përshpipje se përmëndët korektësine të tjera. Unë kam shumë probleme, më ka shkataruar totalisht rëzdrejtësia. Nuk mund atë rëndrejtësi, rëzdrejtësi. Edhe desha të marrë pra një gazetar, nuk desha të ju konsumoj shumë ko. Edhe duha t'i bëjt publike. Ndërkoj që i kam bërë dhe... Qfar, në vijat të përgjithme, qfar problemi është, pa undalur specifikisht? Po, pa drejtësi që më ka shakuar. Po, për qfar, për qështje prone, për qështje? Por do? Po, për qfar dhe, për qështje prone, për qështje tjera? Për shumë, jo. Më të shkuam në pjesin pasurje, sa u kërkova divorcin, nëspaj u odhë në surë me përdorën edhe tagrat edhe njerëzit të tyre që kishe në askohën qeveri edhe më dërëmohën dujtës. Dhe në fund qëfar rezultoj në fund? Nuk të të më të shkuaj gjisori 22.000 euro, më nuk isha të jepja, pasaj më nëzorë shpinan kande, me përbarruës private, nese. Tani unë kam dhe apërsisht 4 vjetë e caj që s'kam kontakt fizik me mi. Do dhe në duha, kam nevoj të më afroni një... Ne jepi numër telefone. Urdhërë të dhe? Një numër telefone ne jepë. Po, po, një sekundë se jam i rini kënë 068. Po? 268. Mhm. 0-214. 0-214. Shpesë të jemi sa? Po, ma thuaj dhe një që ta shoh. Po. 068-268. 068. Mhm. 268. Mhm. 0-214. Po, për saktësi, unë jo nisa një mesaj ditë në prejtë, po, të përkeq nuk mora përgjigje nga ju, ndoshta... Ku më nisa? Tek Facebook i uaj. Me emër? Me emërin ti, me ke atë të gjitha të specifiku. Mua më vinë 100 mesajë në ditë, në do të adish? E kupton, dhe hajde të ndajë, unë të nisa kush është i uaj dhe kush nuk është. Do më thënë ke ma përsi për të gjithës problemet e komunitetit shqiptar. Një, kjo është përgjësi shumë e madhe, unë nuk e ka marrë përsi, për unë tentoj. Tentoj për vajrë shqiptar. Më thuj vetëm me emrin, një zotri, se kam shumë mesajë këtu dhe nuk e ndaj do se cili është. Josif Niqka. Josif. Më ke shkruar të Premten? Premten, pa. Një sigur të adresa ime? Urdo, pa tjetë, pa bidesh. Ta është dhe foton tuaj me bashkotën, nëse e bashkotja ju e në një pi. Ja ta shkota gjej, Josif më the? Po, bides më nuk e di, foton që... A, po, e kam. Foton që kishtë të organizuar në smaj kujtesën në Stockholm, e keni bërë atë foto? Jo, dipse... Jo, nuk e kam bërë Stockholm. E dipse nuk ju kam thyrë përgjigje? Po? Sepse nuk funksionon kështu, pra ndaj, funksionon që... Duhet ma thuash në ratë parë problemi, prastaj të se shikoni, ka një gjë. Në momenti që dikush qofë në studio apo përmes mesazheve, më kërkon një gazetar dhe vetëm kaq, do të thjesht kërkon një gazetar për problemin tim, ndoshta ai problem nuk mund të jetë për media, më kupton? Dhe ne nuk mund sillim gazetar pa pasur një informacion mbi problemin dhe pretendimin që ju keni. Tani që më the, dakord. Sepse këtu më ke thonë që banoja e shtetit, aktualisht jam në Shqipëri, jam ndeshur me probleme të ndryshme juridike, duhet kontaktoj me një gazetar. Dhe kajgjme, për, jo, do të më thuash pak për probleme si kundër ma the sot. Kështu që do ja përcjell gazetari, d'akord? Po, të lutem, ma apropte se unë do të largohen, se kam një mujë caj që kam ardhë. Kuptova. Edhe kam ardhë për të lakuar së një avokatën e emër. Okej, okay. Do mbetemi në kontakt atëherë. Do mbetemi në kontakt, po them. Faleminderit. Gjithë të mirë. Shkoj me telefonatën tjetër. Faleminderit. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes.
Kemi. E ka lënë telefonin tavolin. Ja mbyllim ne që të kujtohet. 04-2344-720 dhe 069-670-24 ora është 7:23 minuta, kjo është pjesa e parë e programit. Ora juaj për këtë të hënë datës 6 shtator 2021, bëni pjesë e bisedës në studio, por po ashtu edhe përmes mesazheve. Presim telefonat. Mirëmëngjesi. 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 Unë jam një shtatore prej Pasripit, komuna Pasrip. Kena problem rrugë, lese ujë si s'kena ta 30 vjetë, po kena problem rrugën si e kena copë me copë. Kryetarja Voltana Ademi ka bon rrugë si s'ka lon tep ton Pasripin deri në Dugajin, e ka bon rrugë gote këto, si, se ka asë i shpime, asë i shmime të në shkollë. Kush e ka borë? Pashkia Shkodrës. Po? Kurse na, jana një 100 figo, dikatu një ri ashtë këto, e kena rrugën si në të tuj, ashtë ton gropa, si s'ko një ri, si kalën tash, si do mos tash e mropa, lese dhe tash, si kanë prish matinat mija tonë, smuntinat në Shqipni. Në cilën lagje të Shkodrës, zonë? Lagja ka tun i ri. Tova. Është rrugë? Jo se kini mundësin, jo se kini mundësin, në një mundi. Është rrugë që nuk është... Kena shkute, edin kë që i thoi një komunës këtu një, administratori komunës. As i shkon menja, tash, na, si janë as socialista, as demokrat, na kena punën, do, si se janë pensionista në fund punit, janë nga zë për rrugë, së mund dollum, as mund shkoj mas më tërë, as makina me dollë dhe të asfalti. Atë rrugë është regulluar as i herë, apo është amortizuar rrugë a zë? As i herë, nuk e regullu, as i korom ropa, as të na ujë, tash 30 vjetë në këtë logje, as ujë, në 2021-in, nuk kana. Mos me pas ujë dhe në shkodrë. Rrugën, jo se jo. Dhe kuptova, në lagjën ka të ndiri, më the, e? Në lagjën ka të ndiri, në që se ka mundësi, në një moni, ju lutëm. Kuptova. Mirë, zoj, faleminderit për telefonatën. Në është numrin e telefonit për të nëpë. Ka gjësë, ajo besoj është problemi të gjithë, nuk është vetëm juaj, apo jo? Dhe po. Okej, kështu që edhe ne po e trajtojmë, po e trajtojmë në... Njaj kilometr rrugës. Pikërisht, dhe ne po e trajtojmë kështu në përgjithësi, në fakt, problemin. Si për rrugën, ashtu edhe për mungesën si pas jush të ujtë pishëm. Pak sekonda kemi në dispozicion, po shkëm në reklamar i themi në pjesën e dytë programit, në ndishtë. Mirë, jemi këtu në studio në pjesën e dytë programit, ora është 7:30 minuta për para se të vazhdojmë komunikimin me ju, dhe flasim për ujin, më morë pak fryma se më sa boj piva një këshu një gotë mirë. Uj, po vetëm me Kosovë pa tjetër, këshu që ne kemi këtë të mirë, njëndër të mirë atu është edhe që kemi ujin të filtruar me pajisjen e Kosovë, këshu që mos tregoni që kam thënë unë, po ju ra rruga për pirë kafe këtu në ambjetet e televizionit, mos merrni ujë. Është e fshehtë kjo. Është e rëndësishme patjetër që të kemi ujë të pastër dhe të mirë, por është pak vështirë ose pamundur për ta gjetur me shumicë, le të themi, ose në shumë raste. E për këtë kam menduar vetëm me Microsoft, përmes një pajisjeje të jashtëzakonshme e cila e filtron dhe pasuron me mineralet e duhura ujin, ndaj e Kosovë ka menduar për ju duhet mendoni për veten, fakt dhe ta keni në shtëpi, sepse kostoja është e papërfillshme, më besoni. Nëse minimalisht do të shpenzoni 30.000 lekë të vjetra në muaj për ujin e pishëm, duke bler çdo ditë minimumi një bidon ujë, me e Kosovë do të shpenzoni vetëm 350 lekë të vjetra në ditë, pra 12.000 lekë po të vjetra në muaj. Logaritë bëni vetë pasaj diferencët, dhe përveç kësaj, se kur vjen pura për shëndetin, besoj që askush prej nesh nuk më kërse i vjen mendja për parat e shpenzuara, por pse, kur e kemi vetë në dorë, që me pak parat fitojmë shumë siguri dhe mirë që e një për shëndetin tonë. Telefononi në 06-77-20-20-504 dhe bëni tuaj në pajisjen e filtrimit ujit në shtëpin tuaj. Faleminderit. E Kosovë për mbështetjen edhe në këtë sezon, e rikthemi telefonatave. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë.
Jam një zonjë nga Tirana dhe kam një problem. Po? Nuk e di, unë duhet të takoj personalisht nëse mundesh të më lesh në një... Më parë duhet të më thoni problemin, zonjë. Okej. Okay. Unë në fakt nuk jetoj këtu, kam 12 vjetë që kam bler një shtëpi në plazh në Durrës nga një firmë e mirë Star. Jo, mos më përmendi, atëherë, në fillim edhe një herë, mos më përmendi emra firmash, kompanish private, ju lutem se... Okej, më falë. Po. Në fakt, prandaj duhet të takoja personalisht, e kam 12 vjetë e kam bler atë shtëpinë, mm-hmm. edhe nuk më ka dhënë hipotekën akoma, më ndjen 100 probleme... Kush nuk ta jep hipotekën, zonjë? Kush nuk ja u jep hipotekën? Pronari firmës. Ç'do më thonë pronari firmës? Po pra, na bën shtëpinë, po. Kam paguar, kam dokumentat që kam paguar lekën dhe s'më dhan hipotekën akoma, sot e 12 vjet. Pse? Nuk e di, ai si duket e ka shitur dy herë ose ka vënë shtëpinë në bankë, domethënë ka marrë kredi ai. Atëherë zonj ka një gjë. Mund të ketë shumë arsye se pse nuk del certifikata e pronësisë për një pronë, rastin konkret apartament. Mund të jetë sa i ka ndonjë detyrim në shtet, pra borxhe në të papaguara në shtet. Mund të jetë edhe kjo që po nuk e besoj më shumë në bankë të, sepse banka nuk merr kolateral, sikundër quhet në gjuhën. Jo, mirë, ka vënë kolateral, s'po e them dot. Po jo, nuk merr kolateral, zonjë, një godinë apo një pallat në rast konkret pa hipotekuar, kupton, sepse nuk është hipotekuar. Ja, ka shitur një personi tjetër, dhe ai personi tjetër e ka vënë peng në bankë. Çojini në gjyq, zonjë. Po nuk më ndihmon dot që ta investigoj se po ta gjetë. Si mund të, po jo, mund të ndihmoj vetëm për ta bërë publike, po si në ç'kuptim pastaj për ta nxjerrë deri tek. Me ndonjë gazetar, vetë ai investigoj se e marr telefon të zotrinë dhe më përgjigjet në një mënyrë me një arrogancë të tmerrshme që të punta zgjidh vetëm vetëm gjykata ta zgjidh, zonjë, sepse ne më shumë të prishim punë sesa të zgjidhim, kupton? Në rast se jeni në kushte të tilla, keni kontratën e shitblerjes, keni gjithë dokumentet, në vërtetimin që keni dhënë pagesën e tjera etj. Megjithatë un kam edhe një këshill që secili tregohet i kujdesshëm dhe më mirë të pres pak në kohë dhe të marrë një apartament, shtëpi, njësi banimi, quajeni si doni, por qoftë edhe biznesë, të marrë me dokumentacion të rregullt në mënyrë që të shmangen këto problemet që vinë më pas. Ndo ju duke sikur kështu e merrni me më pak lek, por me gjitha të kostot financiare dhe jo vetëm janë më të shumta. Ok, mi mqesi gjithve, ne jemi live edhe në Instagram, duke filluar që prej orës 7:30 minuta deri në përfundim, do t'jemi aty drejt për drejt në profilin tim Klodi Karaj, kështu që mund t'a shkruani për çdo problem apo shqetësim që keni. Ok, përshëndetje gjithve. Alo, mi mqesi. Mi mqesi, Klodi. Përshëndetje. Kam telefonuar t'ish në kase 3 ditë më, nuk kam marrë përgjigje. Për çfar problemi t'ashu? Për një rrugë, flasë nga Peshkopia, po. Për një rrugë në lagje, po. E di, është bërë publike, fakti që është bërë publike, kjo është përgjigja nga anajoni dashur, në momentin që bëhet, shikoni, duke mi kuptuar se të gjithë ndo njëherë kemi hasur problematika të tillas, qoftë për rrugë apo për gjithçka tjetër në komunitetet ku ne jetojmë. Në momentin kur bëhet fjalë për një rrugë, do të ishte shumë mirë nëse do funksiononte kështu që në rast se ju merrin telefon në një media, tek ne në rastin konkret, në Ora News, dhe më pas bëhet publike rasti i amortizimit të rrugës nëse ka qenë ndërtuar, i mosvënjes dorë në rrugë nëse nuk është vendosur asnjëherë dhe do të ishte fantastike dhe ideale nëse të nesërmen do të shihnim aty fadroma dhe mjetet e ndërtimi për ta rregulluar. Besoj që gjithë mediat pastaj do të binin dakord për të shkuar cep më cep të Shqipërisë për të bërë publike rrugë të tilla dhe me idenë që të nesërmen aty do të ketë ndërhyrje, por nuk funksionon kështu, ha. Do të thënë, fakti që bëjmë publike, kjo është ndihma dhe zgjidhja që në thonjza, që ne japim. Pastaj, çështja e materialeve të ndërtimit dhe fadromave është kompetencë e institucioneve. Dhe planit nëse ata kanë një të tillë për të ndërtuar, X rrugë, po themi. Pra, nuk dhe për ta përmbledhur, ajo që dua të them është nuk është kak pasoj, pra. Nëse ne themi diçka, do bëhet më një herë. Po të ishte kështu pasaj. Do e bërë emisionin dhjetor, jo
jo 2 orë. 04-234-720-069-600-70-24 dyrmër telefonin, në ndishtin live edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj për çdo problema për shqetësim që keni, mund të shkruani edhe aty. Alo, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Urdhroni, përshëndetje. Klodi, flas nga Shkodra. Po, mirë se erdhe, zotri. Ata në drejten, o e di se stacioni ju është stacion serios, e di unë, që që di unë. Hmm. Am kupton? Po. Të martë të shqetë, është 6 muaj, atë që parë përgjishët më këllët. Për nuk bane, unë nuk mund të hymë, ne ullo më i qovë, bëja. Në qëfar problem, për mimë, për mosu... telefonin gati me formi ju. Mosu në zitoni. Mosu në zitoni, se unë presë shumë telefonata dhe nuk bëm nervoz. Jo, ja, po të tomë se jam të 6 muaj që i bëjmë më vetë bashkë, po të një javë, të dyre javë. Po mi për duro pak, a do more për të thonë këtë dhe për të ambytur, apo për të marrë në një përgjigje? Jo, jam e mëllë, t'i këtë dhe kur dëshme, dhe me mëllë. Jo, pa tjetër që mbyllë, po nuk të thashtë, tani nëse do të nëzitohësh, nëzitohu, nuk ka problem. Unë po të themë, more për të thonë vetë, unë thash këtë, more për të thonë vetëm këtë dhe do të ambyllësh, jo të ambyllim ne. Apo do të vazhdosh? Ore, po të them, more vetëm për këtë dhe do të ambyllësh tani ti, jo ne? Unë mora se të ka morë, ka morë disa herë. Po mi më kujto pak se ti nuk je baba im dhe unë të njohë nga zëri, nuk të njohë, ma kujto se ndoshta e ke marrë përgjigje dhe nuk e ke dëgjuar, i dashur. Po. Qa problemi ka? Unë ka hegjur nga puna. Po. Kam fitur gjyqin në Shkodër, po kanë qënë të ratë të gjyqat administrative. Po. Asi farë përgjigjet, ma kjo djanë të orë, tëna përgjigjet në Shkodër. Faleminderit shumë për telefonatën, i dashur. Gjithë të mirat, përgjigjen e ke marrë, jo këtu e 6 muaj, po e ke marrë disa herë. Dhe përgjigje e di cila është i dashur në këtë rast, për ju dhe gjithë të tjerët, sepse e keqja juaj është që nxitoheni. Pra atë që duhet të thënë në fund, ju e thoni në fillim, për fat keq, dhe kjo ju dëmton. Jo tek ne, se tek ne s'keni ndonjë varësi për asgjë. Përgjigja, për rastin tuaj dhe çdo rast, të ngjashëm me këtë si ju. Në momentin kur... një person, po e marrin hipotetikisht sikur rasti i zonjës, i bashkëshortes tuaj, largohet nga puna dhe ndjek rrugët gjyqësore për fituar të drejtën e mohuar. Dhe, përsa kohë, një çështje, e çfarë do lloj natyre kjo, administrative, civile, penale, etj., si janë të kategorizuara, është në proces gjyqësor, asnjë gazetar nuk ka të drejtë të ndërhyjë dhe të futet në mes si palë tretë, e katërt, apo e më shumë. Sepse, ne ende nuk e dim se çfarë vendimi do të marrë gjykata për rastin tuaj dhe çdo rast tjetër që është në gjyq. Ne nuk mund t'i japim veten luksin e tepërt dhe shkeljen e ligjit duke i bërë presion gjykatës për një çështje të caktuar, për sa kohë ende nuk e dim nëse do të flasë në favorin tuaj apo në disfavorin tuaj. Ndaj, përgjigja për ju dhe për çdo rast të ngjashëm me atë që keni ju, është kjo, që asnjë media, ndaj asnjë gazetar nuk mund të ndërhy dhe nuk mund të futet si palë në një proces që nuk ka mbaruar ende, në proces gjyqësor. A, në momentin kur flet gjykata dhe çështja mbyllet, e zaurohen gjitha shkallët e gjyqësorit dhe nëse ju keni pretendime pasaj patjetër që ne jemi shumë të hapur dhe bashkëpunues. Por harrojeni që mund ta bëj këtë gaf një media apo qoftë edhe një gazetar me vullnetin e vet. Mund shkoni ku të doni për të kërkuar këtë dhe të njëjtën përgjigje do të merrni. Pra për sa kohë çështja është në proces gjyqësor, ne nuk mund të bëjmë presion gjykatës, sepse i bie që të anatemojmë vendimin, pastaj ose ti paraprim. Po sikur t'ju jap të drejtë ju pastaj ku hyn gazetari. Kështu që mos nxitoni herë tjetër në emërtimin, si të besueshëm apo të pabesueshëm. Media ne bën të besueshme opinioni i përgjithshëm publik, jo individual. Megjithatë s'ka problem. Klodi, si funksionon pensioni për të marrë, jam në Itali, me mere dhe ajo Shqipëris të dyja bashkë, gracia, bacho, gra... Shikoni, Afrdita, ka një gjë, pensionet i shtetit dhe Shqipëri janë të ndara. Me Italinë për shëmbull dhe me Greqinë nuk ka një marveshje për njohjen ndërsjellë të viteve të punës, besoj këtë e dini, por me gjitha dënë, nëse ju keni plosuar vitet e punës në të dyja shtetet, qoftë në Shqipëri apo edhe dhe në Italinë njëkohësisht, pensionit do të merdi dhe në Italinë dhe në Shqipëri. Nëse ke minimumi 15 vite punë, në Shqipëri ti përfiton pension. Nëse plotëson dhe vitet e duhura, në Itali merë pension dhe në Itali. Pra nuk ka lidhje kjo, nuk është ndarë që do kesh një pension apo dhe të zgjedhësh pastaj se ku do. Mjafton plotësosh vitet në secilin shtet dhe merë pension.
Telefonata mi mqesi, jemi dhe në Instagram, profilin tim Klodi Karaj, në ndishtin dhe aty, pikërisht aty ishte dhe pyetja e afërditës. Alo, mi mqesi. Unë jam e banore, si u pupra të letra të. Asgjë re, i dashur. Nuk po gjo farë, për të letra deri tani jo, sepse aty po punohet vetëm një institucion, po përballon gjitha dosjet e Shqipërisë dhe kur të vi radha. Faleminderit. E di ndërruar, madje më viri vërtet në pozitë shumë vështirë kur më kërkoni dëshpërimisht të përgjigjet për kempin. Por ne do tentojmë prapë për të shkuar në atë institucion. Kërkojmë një lloj shpjegimi për sa i përket vonesave. Shpresoj që të zgjidhet. Telefonata mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Përshëndetje zotri. Si kaluat? Mirë shumë. Unë jam një qytetar nga Qasim Pali, që para se të ikje një 8 gjithë para se të ikje në pushime. Po. Të kam marrë dhe të kam përkuar një mëgjimë, më ka thënë që do të vinë gazetarët. Për qëfar, shikoni. Okej, unë them të jam për cilë gazetarë, për jdojnë. Si? Për punën e qapronave që janë grabitur, dhe më them basë pushime dhe do të vinë gazetarët. Një, unë nuk them asje do vinë gazetarë, unë them doja për cilë gazetarëve. Ma rikujto problemin si e ke? Kam një tokë që nga vitë 1994, që më rinë gërëmisë e kërëtajtë të shtatit, e ka përgatësuar, ja ka shqitu të kutjerve dhe tani kërkon, këto ditë kërkon që të bëjë një rishitje të 34 për mos ta përfituar unë. Tani kërkoj e zëndimën tuaj. Si mos ta përfituar? Kushe ka me dokumenta të pronë? Me dokumenta kam u që nga vitë 1992. Po për parë 92-shit? E ka pasu shteti shqiptarë. Pra dokumentet e vjetra kush, domethënë kush është pronari i parë, le të themi për këtë pronë. Pronari i parë jam unë. Po ku ke shkuar për ta zgjidhur ose për ta parandaluar këtë problem? Nuk kam lënë vend të shkuar dhe në gjykatë të prokurorisë. Në gjykatë çfarë kanë thënë? Në gjykatë çfarë kanë thënë zotri? Kanë thënë që vazhdo punën tënde sa e ka marrë tokën. Jo. Ah, si, domethënë e ka hedhur poshtë pretendimin tënd. Certifikatën time, diplomën time. Edhe njërë, gjukata ka hedhur poshtë pretendimin tuaj, po thua? Prokuroria dhe gjukata. Pra ke humbur gjyqin? Jo gjyq, nuk më kanë lënë thatë gjyq. Po sa... Vetëm kam vajtë jam atëmër, kam negatitë quar dokumentat për gjyqin, dhe më kanë thëmë gjyë nuk ka nevoj pare, prokuroria më kanë thëmë që këtë tonë do të marrë të lëmit, sepse është i kërë, i pasur... Po kush... Si prokuroria, se prokuroria është institucion, si ta kanë thënë, me shkrim, ta kanë thënë? Prokuroria Vlorës më ka kështjerë për gjigjen. Si, me shkrim? Me shkrim. E ke atë shkresën që të kanë sjellë? Pa tjetër, pa tjetër që shikon të gjitha dhe të kriminalistët e të spaku të gjitha i kanë. Shiko, mund t'i kemë unë qoftë dokumentin në 92-shit dhe përgjigjen e prokurorisë mi dërgosh? Të t'i dërgosh dokumentin në 92-shit dhe përgjigjen e prokurorisë. Me kë jetoni në shpiju? Me gruan, me fëmijët, me djesë. Shikon, fëmijët janë të rritur, besoj. Pa tjetër. Mos mi dërgo me post, po mi dërgo me foto në Instagram, thuaj fëmijëve, në adresën time, Klodi Karaj. Më kupton? Faleminderit. Mi dërgo, do më thonë edhe dokumentin në 92-shit dhe vendimin, përgjigjen. Po. Që t'ka dhënë prokuroria. Që dërgoj dhe dokumentat e katastrës të 2009 se u rëzat një e që ta mi të tjetë e punat i gdetë për shqipë. Mi dërgo të gjitha, po mi dërgo sot, d'akord? Faleminderit. Edhe ju faleminderit. Për telefonatën do shkoj me tjetrën në dy numrat kontakti që i keni në të djathtë ekraneve tuaja. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, zotri, mirë se erdhe. Unë u kam marrë para një jave për një problem të pagesës të ujit në Golem, Kavaja. Edhe s'ka marrë përgjigje. Si për pagesën në ujit, edhe njërë? Ja të sqaroj një. Edhe vjetë, edhe këtë vit, në muajnë qërëshorë këtë vit, edhe në korrik, më kanë vendosën 756 lekë, të dy muaj të njëtën vleftë. Unë nuk kam qenë asë një ditë atje, e kam... 700 lekë si të vjetra, 7.000 lekë të reja. 7.000 lekë të vjetra, 700 lekë të reja. Gjithmonë paguaj 120. Se nuk banon njeri, qërë sa të kam unë, atje s'ka asë njeri. Po në dy muaj, kam vendosën në 756. Po pse, ke pjudur? Ke pjudur? Jo, nuk kam pyetur se nuk vetë dot. Unë jam thënë në Tiranë, jemi të moshuar. Okay. E qartë, shikoni, aty tek fatura ka një, fatura të ujtë nëse i keni, ka një numër telefoni, me që është edhe mjaftë e thjesht përgjetur numër telefoni, por duhet pyesni ju njëherë, pastaj të shohim ne sepse është bërë kjo. Lëvizje dhe këndryshimi
masës financiare të pagesës. Pra pyesni një herë mbi këtë dhe pastaj do mbetemi sërish në kontakt. Mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Mirëmëngjes, Lodi, si je? Po urdhoni, mirë zonj. Dëgjova te gazeta që po fliste për vaksinën e koronavirusit. Po. Po thoje ti që kam thënë gazeta, ndërkohë, ato që kanë kalu korona, mos me bo vaksinë. Po? Edhe, po ne që kemi bo vaksinën për bisa, kemi kalu ato... Ska gjë zonj, edhe unë kam bërë vaksinën, kështu që mos u shqetëson, nuk të... Nuk ka nëjë efekt. Po jo, jo, pa ti, absolutisht jo. A është drejta e shëndetësisë me bëmë, me detirimi, analizë, të rëzëqike, me bitë? Zakonisht bëmë në privat. Po, a është drejta e shëndetësisë se a kërkoje popullë? Pa kështë është drejta jonë të a kërkoje shëndetësisë? Drejta jonë, po, pa to se bëmë, po, pa lekë më shëndetësisë. E, pra, po, pa tjetër, po, nuk e bëjë fare, asë me... Po, të nga me detirim që ta bëjmë ne, edhe privat. Po serologjiku nuk është me detyrime, boni për të hequr me rakun tuaj, jo për të parë se sa antitrupa keni. Ashtu, po ne se bëjmë, ne si populli rregull nuk e bëjmë. Po pra. Nuk bëhet në shtet. Po na vije se ti qytetari atëherë bëjmë ne. Atëherë po pra, jemi kështu të gatshëm atëherë, bëjmë gjithçka. Po pra. Ashtu. Jo, dhe të përshëndes, të marr gjithmonë vetëm me përshëndetje kur kam ne kështu përshëndetsin kam frikë. Sa herë të duash merr. Të përshëndesi shumë i mirë. Gjithë të mirë. Faleminderit. Ditë e javë të mbarë, shkoj me telefonat tjetër në dy numër që keni të afishuar në djathtë ekraneve tuaja. Mund ta ndiqni live edhe në Instagram profilin tim Klodi Karaj. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Klodi. Urdhroni. Si e ka qenë? Mirë shumë. Jo, desha të shpreha një shqetësim për faturat elektrike që nuk na vinë më tek pallati. Në problemin përhapur gjithë Shqipërinë, kështu që nuk e di të fillim në vini, po pastaj nuk kanë ndërprerë, sikur këtë bëjnë edhe në një hila. Tjetra pastaj është të paktën dielin time, nëse ju doni faturën, mund t'ja merrni edhe personi kur paguani në sportelin OSHE-s. Pra përpara se të paguani, do të mund ta shoh çik faturën time për merakun. Jo, më bën përshtypje sepse jo, nuk do të vinë më tani. Praktikisht e duhet vinë në banesë. Po, sepse faturat e ujit vinë, kurse këto të dritave nuk vinë. E kuptova. Dhe ka pasur shumë probleme, me fjalë me këto, kanë mbi faturime. Po, bra. Kjo është e mute kompleksi i pallatit Gjurat. Është në gjithë Shqipërinë, nuk është vetëm aty, dashur, më kupton? Ashtu. Është fenomen, edhe unë se shohë faturën dimes. Na vjen, na bën përshtypje, sepse edhe kur nuk jemi në shtëpi, për shembull me një javë në kohën e plazhit, nuk kam qenë në shtëpi, ka ardhur e njëjta vlerë, për shembull 98.000 lekë të vjetra. Në të dy muajt, edhe kur kam qenë në periudhën e plazhit, ka ardhur po 98, edhe kur kam qenë në banesë, që kam më ashtu, ka ardhur 98. S'ka ardhur askush ta shoh. Po, e njëjta gjë. Pra na, nuk e di se ashtu i bëjnë si afrofea, nuk e marim vesh. Të drejtë. Këto janë edhe sahate që ne nuk i kuptojmë që ti kontrollojmë për shumë sa kilovat. Janë nga këto të rinjtë. Ndoshta pra ndaj nuk visë, si kuptojmë. Jo, po kemi pasur shumë problem. Të kam dhënë edhe një problem të vjerit që i ka në ardhur gati 1 milion. Shiko, këto që vi 1 milion nuk paguani dashur, o? Po, pra e ka quar në prokurori, ai, po problemi është si japin asa një loj përgjigje. Nuk paguën, po pse e ka quar në prokurori, se ato nuk paguën, e kupton, ajo thjesht rrim në sistem, po nuk paguhet, dihet që është një gabim, se nuk është... Po, pra se i kishtë ardo 6.000 kilovat për një muaj. Po pse hodhin prokurori, se ato nuk paguën i dashur? A, shtu, o? Pa tjetër. Se janë dy pensioniste. Po nuk paguët ajo, se është, nuk bën sensë, po dhe sigur t'kesh edhe... Tre shara druri në shpi nuk i argjona që. Po, pra, i tha dhe fur buke, sa të kemë, tha nuk argjoj, sa ka që. Po, fur buke, së pargjoj 1 milion lek, se punojnë me gaz, po. Të rojnë gjithë mirat i dashur. Për këtë të mora. Faleminderit për telefonatën, gjithë mirat të uroj, edhe juve ditë mbarë. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Jam i person nga Fushkruja. Po. Shkoj me pagu ujtin, nuk më vje faturas, si zi mund të asgjithë problem. Kur të paguani ujin, kërkoni dhe faturën? Jo, shpirtjo, nuk zizison fare në sistem.
Po si bëhet? Sa nuk koka? Si bëhet, pra ne po të pyesë edhe ti. Sa koka që? Do muaj dytë është ky. Muaj dytë? Po. Nga flisni. E kuptova. Kam dy hyrje. Nga flisni ku banoni? Ne sjarrim nga Tirana. Unë abitem për Zot me thënë drejt. Shkoj me pagu dhe nuk merren lekët. E pra, ku banoni edhe një herë? Në Fushkruj. Në cilin lagje? Lagje Kastrioti. Lagje Puntori, më fal. Okej. Okay. Faleminderit nderuar për telefonatën. Shkoj me tjetër në 04-2344-720. Në 069-600-7024, jemi pjesën e dytë programit, por është 7:53 minuta, jemi live edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj. Mirë mëngjesi. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Ne jena një familje në zonën Shkodrë, rreth Shkodrës. Po, uleni pak zëllin e televizorit, ju lutem shumë. Falë, uli a zonën nuk ka gjë. Pa, falemnes, shumë falemnes, në falë. Po, urdoni, flisni. Por, kena dhe probleme me këta dritat. Me kë? Me dritat? Me dritat. Na kena qyshën në 2012-ën që kena i krejt, në më në 2012-ën, 2007-ën kena i krejt. Erdhen në vitet 2012-2016 mu pagu ka 3.700.000 për familje. Shkume i pagume. Mas një mujt, dë mujt, për shdo vjet në avin, ka i 170.000 lek. Një fjallë ka 7... Ne, ka qënë 70.000 lek në muj. Kena loni personit këto atë letrën e dritave dhe shka në banë ankimimin. Mirë po të shionë qyshë në 2016 në këmenën, vinë ka i muj po, ka i muj jo, a i shka në banë ankimimin e thëtë nuk ka. Në fakt ka ndryshuar, nuk vjen çdo muaj fatura. Jo, fatura sa vjen, as i vjerën. Jo, fatura në kuptimin edhe si... Kena arë në Shqipni, edhe arë elektricisti i Shqikjaj. Osa ju kemë një shtetit dhe besta një me fjallëti, ne në bojnë me pagu lekë këtë të shtrikat e vjetë, të në prej frike shkoj me pagu në ka 500.000 lekë, ka 600.000 lekë, ka i milion. Po si këtë, pëse zonjë? Po jonë sistem, pëtë me zori, pëtë. Në prej frike, se së fënallon me i kësa, këna fëmi të në menën. Atere, në sistem, do më thënë, faturat e prapambetura apo ato që keni tani që konsumoni. Sistemi vetëm zoj do t'i paguosh të ta, më thon si ka një sistem sa hati ku atje te kilovat e jo keni shkruar kilovat atje. Ka një sistem vetë këta. Po jo, s'ka lini. Çudi e madhe. Na, na prej friget shkojmë i paguim. Mi po të shkina lol, jena plet. Na në pensioni tash. Ne mund kujtosh kontrata e energjisë elektrike zonjë. Kur ti ka punu tani jetën kooperativ. E kuptova, ne mund kujtosh kontrata e energjisë elektrike. Simon Roku. Edhe njëherë? Simon Roku, Matia. Sejman apo Qemal? No, no, Simon. Simon? Po, Simon. Simon kush? Roku. Matia. Pse Matia? Po, jo, thash mi e emi në... Të mas e ka, si e kënë të vëzikot. Si e kanë kontratë, zonjë, të kontratë energji, si e ka? Simon Roku e kanë kontratë drita. Okej, okay, kash në duhet. Ne prej frike, do në mikë një tali, dojmë, se... E kuptova, zonjë. Do t'i pagush. E kuptova, ma the këtë pjesë. Jeni tha, debit shtetin ju, i thashtë, ma ne piletel, i qaj tha unë atje. Së qa bojnë ta njerë? E kuptova. Zonjë, faleminderit për telefonatën, të uroj ditë e javë të mbarë, ne shkojmë në reklamar, i thejmë pas pak në pjesën e tretë emisionit. Mirë, jemi rikthyer në studio në pjesën e tretë emisionit, ora është 7:59 minuta, 04-2344-720 dhe 069-600-7024, janë dy numrat tanë kontaktit me të cilët mund bëni pjesë e emisionit. Përmes telefonatave në studio, por mund të ndiqni edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj. Mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjes Klodi. Mirëmëngjes. Jam një zonjë në Akominati. Po. Dhe ma punojnë fëmija në një firmë këtu. Një firmë Obama italiane. Mos ta përmendi emra kompanisë private, ju lutem se bëjnë reklam kot pa lek. Po. Po, të lutem zonjë, në një firmë edhe kaq. Po. Edhe kanë deri vjet në korrik që nuk kanë paguar siguracione. Dhe i ki njën ajetë. Pun ai përgjesi atje thotë do t'i pagoj sot, do t'i pagoj nesër. Po si ka mundësi që ka kaq shkoh sepse çdo ditë punë, çdo ditë vones për pagesën e siguracioneve, gjobitë shumë keq.
jo di se po si përfundim ata që janë paguar, ata nuk e di se çfarë. Po po, po them që si ka mundësi domethënë, kaq. Nuk ka mundësi, nuk e di edhe ne po çuditet në fëmia. O i bën i seleksionon ai sa vëza është firmë madhe, është 500 veta. Lekësi merr. O i seleksionon ai që sa. Lekësi merr djali apo vajza që keni punë. Urdhë janë dy fëmijë. Po si si marrin lekën dorë? Jo, i marrin në bankë. Në bankë? Po, lutem na ndihmoni. Në dijenin, një sekond, në dijenin tyre është vetëm për ta problemi apo për edhe për të tjerë? Nuk u jep njerëj shpjegim, nuk u jep njerëj. Atëherë e vetmja zgjidhje në këtë rast është ankesë tek inspektorati i punës i dashur. E dashur. Kanë vajtur edhe atje mirë dhe kështu që s'u ka dhënë shpjegim njerëj. Prandaj po ngrezërin këtu që të bëhet një diçka, çka një vit pas siguracione. Edhe letët i marrin në bazë. Çfarë punë bëjnë? Në ashtu këtuc, këtuc. Fasoneri, po, çka e tjilë? Fasoneri, po. Një vit, nese, se do bëja pyetje që pse kanë qëndruar një vit pa siguri, po, për gjithja e ditë cila. Po, një vit, pa gjithë vjetë që da korona, që është të bëjmë. I kanë ngrënë kështu. Edhe një nga flisni edhe njëherë? Urdhë? Nga telefononi ju? Nga kombinati. A, e një këtu në Tiranë? Po, po, këtu në Tiranë. Lini një numër telefonit e regjia, zonjë, lutem. Jo në publik. Po. Faleminderit. Do shkojmë me tjetër telefonatë, dy numra që i keni të afishuar në diatë ekranëve tuaja, ora 8:02 minuta. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, zotëri. Kam bërë një kërkesë në OSHE-n e Vlorës, atë ku paguën drita, duke kontaktuar dhe me drejtorin e OSHE-s dhe me shefin e shpërndarjes. Për çfarë kërkese? Ja, në shtëpinë time ndodhet një motër e çmuar me përmbajtje mendore. Deri në vitin 2019, kur kam qenë në shtëpi, me modën kam qenë shumë i rregullt me drita, me kamazon e esëm, me drita. Mbas ike sime vajti një motor tjetër, aty ndeti një vizë, ajo i iku në Itali. Ta shi kjo motor e shëmur, me 105.000 lek të vjetra, që merë pension një variti, i vinë fatura 25.275 e para. E dyta është kjo. Kur vete të shetja o që që paguajnë drita dhe faturën, i shem këtu duhe odi në sistem edhe mërsa që duhe paguaj 250.000 lek të vjetra, i sa këpëmi të paguaj kamazonesën që ajë që është një viti dhe shumë, të paguaj dhe kamazonesën dhe këto drita të prapambetër, që ka dojnë në kamazonesën. Kjo më kësa një përgjitë, jo, pagohë 250.000 lek të viti 2020, normali. Të viti da, të po. 2021, dhe kam atë vonesën dhe atë do të alë shikojmë, për vete, më bërë i pagohë 250.000 lek, i po. Marë borgë, vete i lajt, dhe kur vim punëm, do të mua nuk të aprovua, po të ju më thalë këshu më i zonjë, ta shqipë, se më putër të borgë. Qëfar nuk aprovua? Që du të bërë me këtë motër? Çfarë nuk u aprovua, zotëri? Çfarë nuk u aprovua? Kërkesa, ajo në fakt nuk e dërgoj fare Tiranë. Po kërkesa për çfarë, pra? Për që të ulesh kamazonesa në 20.000 lek, të bëhesh 10.000 lek, ja? Dhe e cita, ato 6 muaj të viti të kaluar të 2020, të kaloni në kamazonesa. Kuptova. Më vinë kejse këtu në Vlorë, se së mund të pësasim dhe shumë se këta të përshokëtoj të eqin dhe la puna, vla, po sëtem që këtu është me parti, po e sëtem me plot bindjet. Si me parti, po ti me... Këtë shikojnë që vitirë dhe të njoj, duke ndërri u kjusë si filanja, po filanja dhe përshokëtoj. Ne e lutë, nuk po sëtem që ju jeni atat që në listimi, ju jeni po, vetëm që minë informacion. Ka gjë përzidhja të, po? Këto kërkesa tona, ju kuptoj shumë drejt, por, me numrin din, mund që ishtë, që kam shumë gjera, që së mund të sëmë dhe në televizion, se saj dhe njerë, dërgoj një gazeta, të kota një mu, të vijë pashtje, dhe të pari një plukëziri. Kuptova. Që ajo po të në tri do të vetë, pa dhe të një, i hapë televizor, vete të të një për një hapë televizor, që shë kota një plukëziri, e kuptova. Faleminderit i dërguar që telefonuat, ju uroj ditë dhe javë të mbarë. 04 234 4720
dhe 069-670-24 janë dy numrat e telefonit, por mund të ndiqni, jemi drejt për drejt me emisionin edhe në profilin tim në Instagram, Klodi Karaj, mund të shkruani aty një vetëm komente, por edhe në mesajde për çdo lloj problemi që keni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Klas nga qyteti Korçës. Po? Mora par dje për punë problemi të asaj zyre së pensioneve të lagjës një qytetit të Korçës. Po, për atë problem? Qfar ka zyre e pensioneve? Urdhro? Qfar ka zyre e pensioneve? Zyre e pensionit është prishur që në muajnë maj. Edhe ka 4 muaj, maj, qershor, korik, gusht, po vjen me zi shtatorit. A i merni pensionet ju? Pensionet shkëm i marim qendër qytetit Korçës si pensionistë që jemi të shqiftojt edhe koha pandemija të tërës për ndërtuar një zyrë kaj të vojtë. Ajo që në ashtë në joshë do të... Ajo që në ashtë... Të tërta njërës. Ajo që në ashtë në joshë do të regulohet për para dimrit. Por të ashojmë tani. Se sa do të... Po para dimri një shturb 25 metro katrore, njerëzit pas dimri, palate pa. me kashkate, jo një zyrë 25 metro katrore, ajo është lyer, gjamat janë vendosur të tëra, vetëm sorollati e duket, asgjë tjetër. Po bra, shturb. Do të mbajmë në monitorim pa tjetër, mos u shqetëso. Mirë, ju falenderit. Juve falenderit për telefonatën, do shkojmë me tjetërën, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Mirë mëgjes. Alo. Po zonë, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë mëgjes. Unë, do të kam folë dhe njërë me juve. Po, për? Për këto rilogaritje dhe pensioneve suplementare të ushtarazve. Që është bërë në 2011-2019 një intervjit nga drejtori Astrid Hado. Faktikisht, ne s'kemi marrë si loj shtese. Si mund dohet në këtë dhe prejtë? Te sigurime shoqërore, çfarë i thonë zonë? I më kanë kryer një përgjigje si përfaqësore. Që do të thotë? Jo këtë që kam thënë unë. Ta gjëra që s'kishte lidhje fare me këtë për shpesat. Nuk e di. Ose ka një gjë, sepse ata që kanë përfituar nga kjo, nuk ka si pensionist që nuk e ka përfituar. Më kupton po, dhe? Ti e kam kontaktuar dhe thonë që si s'ne kanë dhënë akoma se s'u ka rradha. Në s'ka lidhje. Nuk është me rradha ajo, është ata që përfitojnë ka marrë në moment. Ata që s'përfitojnë, thjesht kanë menduar që përfitojnë, por që nuk janë pjesë e kategorisë përfitues. Unë kam kontaktuar tek zyrat në katin e tretë për ballë inxhinieri ndërtimit. Po. Edhe më thanë që s'ka ardhur emri akoma para pandemisë. S'ka lidhje. Si e ka emrin bashkëshorti juaj? Ali Parllaku. Po emri i babait? Mahmut. Po atëre, si përfaqësore përgjigje e? Nuk kishte lidhje fare me këtë, jo më sillin vitet e punës andeja, nuk e di një diçka që s'përkiste me këtë, nuk mi e pshin. Dhe ju e latë, nuk pyetë sërish? Jo, shkova ke specialisti këtu të shkova bashkume, më tha që kështu e kanë menduar ato. Okej, okay, të pyesim, faleminderit e dashur për telefonatën, ditë dhe javë të mbarë edhe për ju. Okej, okay, telefonatën për mëngjes? Përshëndetje. Përshëndetje. Ju flas nga Pogradeci. Po. Ka një problem, ndoshta mund të jenë çik jo i përshtatshëm, por ta dëgjoj mirë. Ja. Po. Në banoj në pallat të Pogradecit unë diku dhe në katën e katërt, një komshiu tim ka vënë një dritë blitz përballë derës time dhe unë nga ora kur erë deri më jetë nuk dal dot se drita më verbon syt. Jam ankuar në bashkia nuk më ka zgjidhur gjë. Më gjorn Adidas se quhet. Adidas, Adidas është më. Po pse e ka vendosur çudi e madhe? Po tash e ka vendosur se kem pasur probleme më përpara ne me të, dhe ndoshta e ka vendosur në kuptimin që mendoj unë mos e për të krijuar në një mosmarrveshje. Se disa herë të tjera më ka shqyer derën, më ka shqyer dhe ujin e sahatit. Sahatin e. Ne kemi shkuar disa herë në policë, tash kemi Adidas. Kam shkuar dhe ata me kam bërë shkrejtë se si të ashtu me shkrim dhe nuk bëja për të bërgje me shkrim, më thonë, tine, do më thënë. Që pun ka Adisa me këtë problem? Po. Nuk ka pun Adisa me këtë zotri, me këtë të zhjith policia. A, policia? Po tjetër. Kam shkuar në koordinatorit. Nëse, juve, kërë... nëse për ju përbën problema jo dhe me komshiun keni folur që... Po i kam se ndroj dritën me ndosë në i vënd tjetër që mos pengoj mua, e këto të di unë atë punë. Po
Policia ta zgjidhi dashur, për sa kohë një veprimi i fqinjit të krijon dhe ty probleme dhe nuk merresh vesh dot me të, të vi policia. Nëse s'ta zgjidhas policia, pastaj na telefononi. Këtë punë di unë, thot mirë, faleminderit për. Juve faleminderit i dashur. Ne koordinatori lagjës sa nuk më ka kthyer përgjigje. Koordinatori lagjës aman, unë them policia ti thua krye plaku. Te policia i dashur. Faleminderit. 04-2344-720 dhe 069-600-7024. Vijojmë të jemi live edhe në Instagram profilin tim Klodi Karaj, pse që është në rëtil. Pa ura është një shkallë më poshtë. Se më lartë jo. Alo, mi mëgjesi. Mi mëgjes. Mi mëgjes. Unë jam Agron Todri nga Remës, bashkia Divjak. Po, Agron. Kam një problem shumë serios. O? Që nuk po gjithë gjithëje. Çfarë problemi? Mu më kanë regjistruar shpinë time dhe tokën, një pjesë në emër të shtetit, një pjesë në emër të babait. Si? Shtëpinë që kem bërë vetë? Po, shtëpinë që kam bërë vetë. Po si në emër të shtetit dhe emër të babait? Po ja pra kështu, se unë kam qenë qysh 19 në vend keqë. Po si, kush e ka ndarë, do më thënë, që kujt i përket gjysma dhe kujt i përket gjysma tjetër? Kjo ishte imja, po letrat unë nuk i bej dot. Po pra po. Po se i kanë regjistruar në emër shtetit. Kan vajtur në. Kur i kanë regjistruar? Në cilin vit? Po unë kam qenë në burg nga 90-2011 jam vlerësuar. Po pra, po kur është bërë regjistrimi domethënë për këto që është gjysma në shtet, gjysma në emër babait tuaj? Po kur u nda toka në 91-shin. Tani ke i dashur edhe një herë, po të tregojmë çik të sakt pra. E ke fjalën për shtëpinë? Një sekondë, të lutem. Që dashur erdhi mamati tokën, saksoi kufit. O i nderuar, do më dëgjosh një gjë se në fillim më the shtëpinë, tani po më thua tokën. Po pra, me shtëpinë. Si po pra? Kë ka regjistruar në emrin e babait dhe në shtet tokën apo shtëpinë? Se janë dy gjëra të ndryshme tani. Mendjo. Po. Shpinë më kanë regjistruar në emër të babait. Po hapra tani. Prandaj thashë. Një pjesë tokë e kanë regjistruar në shtet, një pjesë e kanë regjistruar në emër të babait. Po pra. Si e kanë regjistruar? Ajo që është në emër të babait është e juaj, ajo që është në shtet nuk është e juaj. Këtë pjesë në tokës nuk po kuptoj. Kam qenë familje ndarë. Po. Veta bëhet familje ime. Aha. Me ligjin 7500. Dhe tani këtë tokën që është regjistruar në shtet, kush e punon? Kush e shfrytëzon? Unë kam. Po nuk po mundem t'i bëj letrat që... Po sepse ajo është tokë shtetë, prandaj. Çfarë ju thonë në kadastrë për këtë? Po, në kadastrë, unë kam bërë atë plan dhe ndonjën, gjitha kanë ardhur, i kanë nështu, dhe thotë, kjo është shtetë, kjo e, është në emër të babajtë. Po, është e qartë ajo dashur, sepse nuk mund bësh me dokumenta i tokë që është e përcaktuar shtetë. U mendova që kishin bërë shtëpi në gjysmë kështu gjysmë ashtu që më duke absurde, prandaj thashë që kush e ka ndarë, ku është gjysma dhe ku është ajo që është shtet nuk mund të privatizohet. Kështu që është i saktë konstatimi që ju kanë dhënë në kadastër. Faleminderit për telefonatën, shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, zonj. Mirëmëngjes, Juli. Mirëmëngjes. Jam me Mira Morina, po ta kol me ty. Për pensionin. Si është problemi, Mari, kujto se duhet ta kem në telefon përgjigje, Mari, kujto dhe një problemi? Për, kam bërë një kërkesë për pensionin, dhe kam që palesa vjetë. Nuk e kuptoj se, ma thuaj më qartë. Me 21 qëshër, kam bërë një kërkesë për pension. Që do më thonë kërkesë për pension? Për të marë pension? Në kërkesë. Kam bërë këtë bërë një... Kërkes për pension, pensionin, me marë. Si kërkes, për të marë pension? E. Po pse të bëtë bësh kërkes, mbush moshëm për të dalë pension, aplikon dhe kaqë. Jo, i kam me apliku, ka kosti kam me apliku. Nuk e kuptoj se. Po më ka dalë akoma, ka 2-3 vjetë. As të ka dalë pensioni? E. E kuptova. Duhet të tashot e këshëdimet. Për dhe më ka 45 ditëve të aplikon. Hmm. Si me datë 21 qëshër, shkova një herë më sa jo s'ka dalë akoma. Si ke emrin ti? Mire Morina. Do ta shoh në telefon zonjë se më duket se kam një përgjigje. Se ta morën shtunën më duket. Do t'ja u përcjell. Po pra diçka e tillë, prem do se të shtunën ka qenë. Ëh. Ja ta shoh në telefon dashënimet e mia pas pak. Faleminderit juve.
E dashur, 04-2344-729-0670-670-24, ora është 8:15 minuta, kjo është pjesa e tretë e programit, mund të ndiqni live edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj. Mirë mëgjes, telefonata, përshëndetje. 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 Kam pol për asat diqë për punë të pronë, që kena konflikt me komshit. Po? Pronën e kam... me ligjin e me tapije, me gjitha regullat, po. Dhe kur rridoj për gjigjes për na jepet, unë kam prikë se pëmbritën shmit për atë tokë. Mos e lejoni zoj, mos mundoni që të zidhin vetë konfliktet pazgjithshme dhe të cilat historia ka treguar që kam përfunduar shumë keq. Por shkoni në polici, shkoni në gjykat, i zidhi gjërat në anë ligjore dhe jo me anën e forcës. Më kupton? Sepse dhe ndërhyrje e unë do t'ja u përkesion dhe më shumë situatën, në momentin kur keni konflikt prone me dikë, qoftë kjo edhe fqinji, pa tjetër që duhet t'i drejtoheni institucioneve ligjore. Sepse rëndom ne e dim se si ka funksionuar dhe se si ka përfunduar më keq akoma rastet kur se cila palë pretendon që një gjë është e të dyve, po një gjë s'mund tjetë të dyve, është vetëm e njërit. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdroni zonj. Jam një prej Shkodrës. Po. Familje. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Fikë televizorin, fikë më. Në gjë. Ule. Okej. Okay. Në 7 orë të kaluam, mban tash një vjet. Kush bashkëshorti? Para se me dek. Kush bashkëshorti? Ja bashkëshorti djali. E pse se dëgjova prandaj, po, ndjes. Me djali. Djali është i martuar me zërin, uleni zërin televizorit se po na pengoni shumë, ju lutem, uleni zërin. Uleni zërin e televizorit. Djali. Uleni zërin e televizorit, zonj. Ja zonjë mund të televizorit. Ka marr një pak në firmë private, janë ta firmat kështu. Po? Po, ka dosh me ika në matone, asë më rekord, një pa familje s'ka di gjohëq. Ma si ka dek, në ka arzasi, i jam paracit, i kam në qakrena, ishtu djallë, së qakulli, së qakulli, ka emne që ka dek. Allo, unë i kam në qatë dëtërojnë, ka s'ku të banë, kam furë me banë të tërojnë, qatë duhet, shka sa paracit u në Shkodër jetaj, edhe u paracita, edhe dule, fanën që ti, a i ka dek, ja që me certifikatën e dekis, ka dek e nuk ka dytërime ma, ka shiko gjojet. Se nuk kalon, të në që më thonë, s'ka vu firë, po shmetes, kalon, po gjo, pengatë, i shumë ka 500.000 leksha, nuk e di, se ashtë madhë, njate, po, një pa, edhe e bonit me kena më të skipun ma me ne, të kë ka dek, kënë s'kalon kështu, një gjo, në që më thonë, penga. Po, dikë duhet këtë lëna, i zonë, një garant duhet a kishte pasur. Ka përgën, barë në pejvate kja, nuk ka hinë kur gjënë garantë, ashtë gjëllë e, po mirë për është ke punë ma. Mërë të jona për dy dhe dherë, shkojnë fretë, kërkojnë në një certifikatë tjetër, ja qojnë, të është ka i vjetë kja pune, në të orë vjetë, po, të shkojnë aja për të jona në mërëne, e në fëtë jeni dëtërumë ka që zbanë në mehtë menët, që kalonë gjune, kalonë smine, ku për dhjënë. Salek ka shkuar dhe një? Po mi të është kja këto që nga ka thonë, s'ke një punë ma, s'ke një punë ma me ju, s'ke një punë ma me ne, të shkja nuk përgjigjet. Salek ka shkuar pra për të paguar tani? Una? Tani them, sa është bërë vlera për të paguar, Salek? Vlera ka shku 1 milion e gjysë, pa 10.000 lek tani, se në shtot. Atere, personi që ju tha nuk keni më punë, sepse a i s'kallon pengas e tjere, dhe që ja ka futur kotë, sepse ajo shumë duhet paguar dhe pavarësisht se një person dahet nga jeta, janë familjarët ata cilët e kanë detyrimin, por ja u ka thënë me gojë apo me shkrim këtë përgjigje? Ja, me gojë. Na, okay. Duhet paguar. Nëse kena shku me pagu me parë më burr. Nëse kena shku me ju lut, atë më gjithë. E di. Nëse do ja u kishte, nëse këtë përgjigje do ja u kishte dhënë me shkrim, do ta kishte paguar vet ajo, por ja ka futur kot që në fillim sepse detyrimi një huaje kredi, po themi në rastin konkret, paguhet nga familjarët edhe në rast kur personi ndron jetë. Dhe nuk e di pse nuk ka fjalë. Kjo është kalon ofi peng, atë ka vurë kjo kushtje. S'ka lidhje, s'është, nuk është puna peng aty zonjë. Unë gabimi është i asaj apo atij personi që ja u ka thënë. Po. Që ju s'keni më detyrime dhe nëse këtë do ja u kishte thënë me shkrim, sot do ta kishte paguar vetë ai person që u ka thënë. Do ta kishte paguar vetë. Ndërsa sot, edhe pse jam shumë i sigurt që kështu ju ka thënë, por çështja është se vërteton do të ka thënë apo jo. Dhe shumë duhet paguar. Okej. Okay. E kena thonë, kështu na keni thonë,
një vetëm, atë se kanë rru shi personesh, pa. Sa një ashtu thë, që e bone i thame, që na, se s'na dha pjetër, që e bone, pa. Sa një ashtu thë më kanë thonë, sa mamaj. Ska lidhje. Ose sa ka pas informacionin e dur, ose ka bërë enkas që të rritej shuma, nga 400 shkonde kaj sa ka shkuar sot dhe... Pa shku i milion e gjysëm. I milion e gjysëm, që duhet paguar. Falenderit e dashëm, vje shumë keq që jap të përgjigje, por... Kjo është e vërteta. Shkoj me telefonat tjetër, mi mëgjes? Mi mëgjes. Urdroni. Kam 20 vjet e një muaj punë. A ka mundësi që të bëj një kërkesë për të rritur pensionin? Si ke 40, pa ke dalë në pension? Kam 6 vjet e gjysmë. Po, po çfarë kërkesë do bëni? Po, pra, kush ka mbi 40 vjet, po ata që kanë dalë me ligjin e vjetër, ti ke dalë në pension me ligjin e ri dhe ti ja llogaritur gjitha vitet. Po. Më kupton? Faleminderit. Juve faleminderit. Ora 8:20 minuta 04 2344 720 069 670 24. Na ndiqni live edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj. Presim telefonat, mirëmëngjesi. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Ule po. Alo, s'kam mezën televizor fare. Po bëni ndonjë radio ndonjë televizor e keni aty se unë dëgjoj. S'kam mezën fare. Mirë, vazhdoni zotëri, mos u nxeni. Po. Listi. Un jam në Lezhë. Po urdhoni. Te kam marrë gruaja para sa ditë. Mhm. Mori edhe pare. Çfarë bori? Të një tron. E kam qenë në vëtë e nishin të marrën e të, të në tapijin e gjitha, edhe tokë babë, edhe tokë ligji. Urno. Po, po, urdoni, urdoni, po e dëgjoj. E kam e putë në gjyqë, gjyqë më ka dhanë mua. Po? Më ka dhanë mua. Kush nuk ta jep tani? Urdo? Kush nuk ta jep? Ai personin sot dhe që më vrasë mua, edhe ka ardhë me policie, me atatë zyrës për marimit, e kanë bo, e kena bo shtryllat e kja ashtu, i kanë hjek shtryllat, po dikush e mbron atë, e mbron dikush edhe, ai asko asë një bëjt tapijas gja, si qësë edhe e kja ashtu, e ka tërmos edhe në... Zyrën e përmarimit që jam dakord për shua token. Mirë po, nuk... Me po, pra. Po, qëfar thot aty tani, se... Shiko, kjo është një gjë që ka marrë fund nga ana ligjore, gjukata ta ka dhënë ty. Po, dhe gjukata më ka dhënë mua. Po, tani, në polici keni qo se kjo... Se kjo punë... Dikush e mirë banate, e shue... E përkrahate, thotë. Po çdo më thon, po s'ka lidhje. Shikoni, në momentin kur flet gjykata le ta përkrah kushdo atë, e kupton? Ajo është gjë që nuk kthehet, nuk kthehet më. Çfarë bëhet? Po pra, po ky është problemi që e para njerëz si mund t'ju ndihmojmë ne, sepse edhe nëse vim dhe bëjmë rastin publik aty, ne prapo të largohemi ti të njëjtën situatë kesh, e kupton? E para kjo. E dyta, në polici ke shkuar për këtë problem dhe për këtë sjellje të personit? Ka shkuar policia, ka ardhur policia, ka fermos. Edhe policia kam procesuar. Domethënë praktikisht ti nuk hyn dot në pronën tënde sepse ka ai. Po. Kjo është ideja. Po. Ai ka bërë 4 muaj burg për këtë punë. Po më çudit. Çudi më. Jo, ideja është këtu që si mund të ndihmojmë nëse për sa kohë ti vjen dhe policia. Dhe nuk e di. Nuk e di. Më jep një numër telefoni, të lutem. Në të bashkuaj pak, të lutem. Numrin tënd. Po. Po. 69. Alo. Po. 069. Po. 68. Po. 79. 482. Shkruaj. Edhe një 482 në fund, ë? 482. Okej. Okay. Nga Shkodra më the flet? Nga Lezhë. Nga Lezhë, Lezhë Brona, të lutem Ertil. Mirë, faleminderit. Për telefonatën. Faleminderit. Ndaluar gjithë të mirat, ne presim telefonat tjetër në 04 2344 720 069 670 24, ora 8:25 minuta. Kjo është pjesa e tretë e programit. Live jemi edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Po.
Mëngjesi. Mëngjes. Dua t'ju them, të deklaroj. Po. Që në Republikën e Republikës së Shqipërisë nuk bashkohet neni 79 i kontributeve. Shteti, se? I sugjeron shteti shqiptar nuk ka ndonjë kontribute. Si shteti korruptuar. Po si. Ça do të thonë nuk ka mbledh kontribut, se kuptova. Shteti shqiptar nuk nuk i ndër kontribute. Si nuk i ndër? Nuk ka ndërë, s'ka zbatuar, ligi ka shpërdorua dhe... Po për shembull, cili pra, se shteti është strukturë e përgjithshme, kush nuk i ka ndërë kontributin? Institucionet e shtetit, taksat. Po, konkretisht cili? Nuk ka ndërë kontributet. Po cili institucion, më i dashur, cili institucion konkretisht? Ativ taksat, e ka me ligjë, të po. Mbledhin kontributet detyrim ligjor. Po. Në 79 gërmat ABCC. Po, po është zinxhira, jo i dashur, do më thonë... E kanë detyrim për t'i mbledhur, e kanë detyrim ata për t'i paguar që ju marrin në punë, e ka dhe detyrim inspektorati i punës për të gjobitur çdo biznes apo kompani, qoftë kjo shtetërora private. Të gjitha këto institucione po. Ka shpëdoruar detyrim. Po për shembull, te cili rast e ke ti? Komplet po në institucionet e shtetit. Po s'kali, po si, po jo, po s'mund të flasësh për gjithësi, dashur, pa pasur një provë. Si? Po gjithësi, i kam me prova unë. Po si, pra, ma thua, këtë po them. Nuk mblidhe kontributet nga po institucionet e shtetit. Ku nuk mblidhen, mos zotri? Institutit sigurimeve. Nuk i vetë tatimet. Nuk punon në Ministria e Punës. Inspektorati i Punës. Qa po thua? Inspektorati i tatimeve. Ore, kush institucion nuk paguan kontributet, tani? Që thua nuk i mblidh? Biznesi nuk paguan detyrimet ligjore. Cili biznes? Na thuj provën, more, provën, o zotri. Cili biznes? Cili biznes, për shumë? Biznes i ndërtimit. Ku e dini ju? Unë kam punuar ndërtim dhe nuk kam dhe kontributet. Nuk, do më thënë, ke punuar një kompani ndërtimit dhe s'ke marrë kontributet? Po, në të gjitha kompani ndërtimit. Lekët si ke marrë në bank? Lekët i ka marrë në dorë. I ke marrë në dorë, miru pafshim, zotëri, se në dorë të ta marrësh edhe kontributin. Shkojmë në reklama, se do më thënë, i ke më prit, më farë regjia, se ju të boni dhe për budala, domethënë jeni vetë pa përgjegjshëm për të kontrolluar veten tuaj dhe pastaj pretendoni që lekët që merrni në dorë të formalizohen dhe të përkthehen pastaj në kontribute. Jo, i nderuar, që ti jesh me kontribute shoqërore në një vend pune, e para dhe minimale duhet të kalojnë lekët në sistem bankar që të vërtetohet fakti se ti je në një kompani shtetërore apo private. Shkojmë reklama pas pak pjesën e fundit. Jemi rikthyer në studio në pjesën e katërt të fundit, ora 8:30 minuta 04 2344 720 069 670 24. Na ndiqni live dhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj dhe muzikën e përzgjedhur nga Nertili. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam i banor nga Tirana. Banoj këtu në 108 rruga me Mometo. Po. Po bëm sa i ma faqe i vogël, nuk e di si do ta vjasoni këtu në ndërmjet tuaj. Po, më thuaj. Problemi është që un kam shtëpi private këtu, brapa me është bërë një pallat, është këtu te brapa me Slandosit te Ulimeria. Kam një makinë, e parkoj nga ana shtëpisë, e zonë publike, riroje se policia bashkjake bëzdoj javë dhe gjopë, kur aty s'ka tabele, ke pasysh, nuk dim si t'ja bëjmë, kam bërë anki... Te rruga Durësit apo ishë restoran Durësi? Ishë restoran Durësi, nga mrapa, është rruga me Mometo, aty ka tabele që nuk lejohet, se kam shtinu në aty, ka shtë i dy kache, nuk lejohet në rrugë kresore, ndishe e zë mrapa restoran Durësi. Mi po kjo është rrugë dytësore, direkt mbrapa restorantit është tjetër. Tekzimi i kësaj me Mometos. Dhe i vendosin gjoba, pa pasur tabela, por sinjalistik tjetër. Po, vendosin gjoba, nuk e di me të vendin. Nuk di ri roja i makinës, nuk e di të ri shroja. Kur i qëlloj unë, nuk ven gjoba. Kur se jam unë, e gjoba. Po, pra. Dhe të ri shroja, ne... Po mirë, do më thënë momente kër keni parë polici që vendosin gjoba, nuk i keni pyetur që me çfarë argumenti dhe si janë përgjigjur, pra, si e justifikojnë, le të themi. Ka qenë një ditë një gocë edhe një çunë, ke pasysh. Po. Të stimin që përgjigjet e, po ja pa ke i përmbi trotuar, ke kaluar trotuarit dhe ke ujtë, se zonë publikja. Po për trotuar dhe apër dhe se është, se është vendja për sapat, është i ullu bërdura që vëtë të kalojit. Makina që futen dhe Ulimeria. Edhe të kalojit. Po të pysim, të shojim pa tjetër, ishë restoran Durësi, eh? Si ka rruga? Ka një aplikim, ka një muaj e gjysë me Mometo, po kjo është me Mometo është ndalua, po kjo është degzimi me Mometo. Ne, kuptoj, është rrugicë, qartë dhe qartë. Është rrugicë, e mbrapa direkt. Na vendosin në ditë gjobë dhe në garajë. Dhe shtia ime është apësirë,
ka gjelbrim, ka trotuar, ka edhe vend për parkim. E kuptova. Ok, ta shohim sot patjetër. Falenderoj shumë për telefonatën. Shumë faleminderit. Edhe për ju ditë javë të mbarë, shkoj me tjetër telefonat. Mirëmëngjes. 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 Si a jeni mirë? Mirë. Është unë kam fol me datën 24 si muaj që shkoj. Për? Kam qenë në spital dy herë. Herë kam vonë në mars të shidi viti një onaz edhe jam invalid. Pa. Edhe këtë rral me datën 17 kam vonë dy. Mm-hmm. Edhe më tha, kur folëm 24 si muaj që shkoj, gushtit, tham tim shtator, do të të zorsoj. Këtë drejtë më tha, në sigurime shëqërore, për të vonë kës, institutit sigurime shëqërore. Edhe më tha, do të bisitojnë, do të masit kalim shtator. I keni borë ankes? Jo, se kam borë, po pa më falë të izë, unë së mund him pun të uja, se ti e maj madhe. Po nuk, po jo më jo, që i madhja mund, po të... Po pse, mirë është ta bosh një kërkes edhe të na njoftosh dhe neve. Po, një kërkes, një bo institutit sigurime shëqërore. Po bëja drejtorisë përgjithshme më mirë, dhe qoje me post. Po bukur. Më kuptoj, mos e bëj të rajonale. Po, drejtoria përgjithshme sigurime shëqërore. Po, drejtoria përgjithshme sigurime shëqërore Tiranë. Po, dakor? Edhe na njoftoni dhe ne pastaj. Tash më dhe keq, ke një tas që duhet të fol para një 6 muaj bashk. Po kam shit tashëm të bosh për jenë. Po, ata që më ke thënë para 6 muajsh, a ban 1.200.000, a ishin 20.000. Si, si, cila është 1.200.000 apo 120.000, për kë ke fjallën? A është ajo filtrit ujtë, rësi filtra ujtë që më ke thënë të kejtë. Jo, ajo është 120.000 lek në vitë. 120.000 lek në vitë? Po. A të thonë 1.000.000 e sa, pra në më thënë, një më thënë, kush? Një më thënë, 1.000.000 e sa, për me e marë që ata tha. Kush more? Por kjo është të ne që është të më thënë. Po jo, more, s'ka lidhje nuk... Po jo, se si është të ashtë 3 muaj, s'kam qam. No, no, no. Se që dashem të bashkë për jenë. Yes, nuk e lidhje. Ajo është 12.000 lek të vjetra në muaj, ose pra 11.000 e pak në muaj, ose 120.000 lek të reja të vjetra, më falë, 120 të vjetra në vit. Më kuptova? S'ka lidhje. Nuk është... Nuk e di kush ju... Nuk e di kush ju ka gënyer për të të mos ka qenë në një kompani kështu fantazëm, nuk të marr lekët. Mos u gënjeni. Nuk e di, jo, sotën po trembë se s'kam të gatë që invalid. Nuk është jo, jo. Po... Ego softi s'ka lidhje, 120 vjetra në vit. Falenderit, falenderit edhe juve, dhe shkoj me tjetër telefonat, në dy ruma që i keni të afishuar në djathë ekraneve tuaja, por edhe në Instagramin tim Klodi Karaj. Jo vetëm mund të ndiqni live, por edhe mund të shkruani aty për çdo lloj problemi apo shqetësimi që keni. Janë disa mesazhe edhe për sot, por pas emisionit do të kthej përgjigje dhe sqarime. Presim telefonat, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Përshëndetje. Miq, mirja. Lodhë që i mërzit. Jo, më pse. Do puna, unë jam i Dursakas, banoj la një sotë më ndorës. Dursakas, po? E problemi që onë dhe du, kam e tradit, kam e pushime, kom, du me shku ke vjerra, me thonë dhe një rote grus, me horë, në hongë rjetën, rote grus. Ha, pse? Po pështë ashensori me lagë, e në vjetë pështë ashensori, e në si njetë, që më që më një Pse u pështë ashensori, pse? Po, ka e tre mujë, e ka fitu një film gjatë, një film e... Aha. Unë mendova se erdhën njerëzit e gruas dhe u prish ashensori. Jo, ma ja, unë di me shku në ne, në rogë të grus. Po problemi që do në zullë. Dhe në rogë të kegja një nga bashkia, të punë kegja, në dhe pak të punë e lazë. Po a keni administrator ju aty? Që, o shteti parë, administrator shteti. Jo, administrator të palati, kompleksit që a jeni. Po, ku jam Italie lartë, ku digonë në Gjekane, po, unë du me shku në lukim do të katë pesë. A, në katë pesë e ka? E, po do rike shumë ditë nga njerëzit e gruas, ë? Jo, mi shpitemun e, po unë du shku me të taku njerëzit. Po, pra, po do rike shumë, se përsa ko, e pas ke problem ashensorin, të thot që do gjitesh e do zbresu shumë herë. Po shumë herë, bëne! Në cilën, ku i ke njerëzit e gruas, në cilën zonë? La që shtë të pa, më ke usjetë. Aty në Durrës? Në Durrës, në Durrës. Nuk që ke larguar nga rezja? Jo, me bëjmë dalën në dardhi, bëjmë problemi të ujgjëshi, që të bëjmë punën për shensojnë. Po, qëfar janë interesuar ata banorët aty, qëfar thonë? Ata banorët ka shku për para bashkit, e kanë bërë nomin. Nomin, në? E kanë bërë e zotë në rruj. E në gjore, po, e problemi këtu të shikje. Ti bo dërmoni, që e në vjetë prishë të shensojnë, e si mjetë, që
Sa herë që është konti prishet ashensori, do më thëmë. Pa, pa, kjo, pa, që pas... Pa, pa, që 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 ta përcjelli problemin. Falenderoj shumë për telefonatën, duroj gjithë mirë. Jo, problemi e ke kaluar në vjetë, po si kene, po si ne po gjoni këto do. Shiko, shiko, ka një gjë, ka ose më saktë janë dy gjëra të ndryshme. E para, përcjellja dhe adresimi i problemit është një tjetër gjë. Po. Dhe zgjidhja është një tjetër gjë. Ne në dorë kemi për ta përcjellë problemin dhe për ta bërë publike. Po tani nuk i dim ato kafot e ashensorit se si ti rregullojmë. Nuk do me punu me bashki. Ka lidhje, unë të thash, a ka administrator pallati, nuk më ktheve përgjigje. A ku jo, unë jam itali. Po mi mos, po të them ty, kur të shkosh atje, kur të shkosh në shtëpi, pyetja ta banorës, sepse pallatet zakonisht, sidomos vitet e fundit, ka një administrator i cili kujdeset për mirëmbajtjen e pallatit, ashensorit, për kryerjen e shërbimeve të tjera, dhe i ankohesh aty pastaj. Më kupton? Megjithatë, faleminderit shumë për telefonatën. Gjithë të mirat, jemi 15 minutat e mbetura të programit edhe për ditën e sotme. 04-2344-720 dhe 069-670-24 jemi live edhe në Instagramin tim Klodi Karaj. Na ndiqni edhe aty. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Do t'i Klodi. Më thuaj. Unë kisha një problem me bashkëshorten. Po? Ka dalë në pension para 2 vjetësh. Edhe 4 vjetë nuk janë qujtër sepse nuk ishe mbiemrin. Kishe emrin e babanit, edhe mbi emrin nuk e kishte. Po. Tani ata nuk e llogoritën te pensioni, unë për të thënë diçka te kjo që kanë zgjerë qeveria këtë vendimin ime, për mos vajtën gjyq. Jo, është vetëm për ish kooperativa, zotri. E po, ish kooperativ, pra. Po, pra, ish kooperativat, po kur ka pasur djegja apo humbje të dokumenteve, ndërsa në rastet kur ka pasur problematika në emra apo mbi emra, do të vazhdojnë të zgjidhen me gjyq. Me gjyq, e? Po, pa tjetër. Mirë, faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën. Ndërruar, shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, zonjë. Mirëdita, zotri. Urdhroni. Unë kam këtë problem. Unë faktikisht jetoj jashtë. Mirë, po këtu në Shqipëri jeton nëna vetëm. Dhe më ka thënë që i është djegur poçi rrugës dhe nuk arrin dot që të ta zgjidhë këtë problem, edhe ishte rrezuar biles edhe një natë. Ata komshit janë shumë indiferent, nuk interesohet edhe pse janë të rinj. Po në bashkizën, ku jeton nëna? Kjo jeton në lagjen Alidemi, rruga Dimitër Kamarda. Po s'ka telefonuar nga njësia bashkiake aty, se afër i ka. Numër 12. Dëgjoj, Klodi, asnjëri nuk bëhet i gjallë, një indiferencë pa parë. Burri është futur në internet, ka gjetur numrin e klientit, e kupton për këto gjëra, mirë po ato i thonë duhet të komunikosh me bashkinë. Jo, po ato do thoja, s'ka lidhje shërbimi i klientit me këtë, është e bashkia, jo zonjë. E, po, bashkia nuk ka fare numër, Klodin, që ofse ti mund të keshi numër, në ndimon jashtë matë. Po, ka në faqe në internet, zë bashkia Tiranë. Bashkia Tiranës, po jo, fanë që kjo puna, që nga nga bashkia, ndej nga medresia, se nga nga fanë, nuk ishte asë një numër telefoni. Si bashkia medresia, kushin? U futë ke njërë mbajtja, nuk ka asë një gjëmi në fjallë, ku përën, absolutisht bëhet fjallë, ne e kontrolojnë në internet, se ma ka, ka. Punër. Bashkia ka numra, zë, me gjithatë ku ndodhë, ku është kjo problem? Problemi është po që mungon, në rrugë dhe një të kamarda, Lagja Alidemi, rrugë dhe një të kamarda, numër 12. Kloti do bësh një favoraj të matë si pensionisti sa se ke ide. Oke, okay, ta shojmë, është vërtet problem. Faleminderit dhe juve, zonjë. Faleminderit shumë. Për telefonatën, ditë të mbarë dhe për juve. Ora 8:42 minuta, presim telefonatë, mirë mëngjes. Alo? Ule një pak zërni televizorit, ju lutem, zonjë. Uri me pensionit. Shumë faleminderit. Unë jam një banuse këtu në Tiranë dhe kemi një problem me pallatin tonë. Po. Ky pallati jonë është me këto strehimet, kemi marrë dhe njëherë në telefon. Neve vdiqëm lemu shkonjat, po një ere pa parë që neve nuk dalim dot në hyrje. Po pse, çfarë është shkakton? Janë bodru me poshtë, të kostë e në verit. Mos është i njëti rast që e kemi për cilë njëherë, zonjë? E kemi për cilë një herë, po nuk është bërë gjë. Ako ma zjo, të me. Po, jemi ankuar edhe në bashkina erë dhe nësë përkatën për mushkonjat. Problemi ma dhe mushkonjat, ja. Po, hajtë mushkonjat edhe i bëjmë vetë me rajtë. Po, temi është që ka poshtë. Apo jo. Marim rajtën edhe i heqë, si kemi bërë gjithmonë. Po, problemi është që poshtë është një, nuk e ditë qarë duhet jetë. Tani ne nuk kemi nevoj për atë, të vinë ka inxiniera, s'ka
ai rion velia, në qose i ka bashkia, të mos merret vetëm me mbjelljen e pemëve, sa ato vota ti kërkoj shoku. Shoku dhe të tjerët, tani të vinë, të marrin inxhiniera, çfarë duhet të bëhet? Jemi njerëz, ne nuk jemi kafsh. Edhe kafsha e do vendin e pastë. Ç'të them zonë, ta shohim edhe një herë, e mbaj mend që kemi përcjellur në rastin. E kemi folur, po, kemi folur. Jo, kemi bërë edhe kronikë live. Në kafsh lagështia brenda në shtëpi o vlla. Të merri vërtet. Po nga vjen uji aty zonë? Çfarë, pse vjen uji? Pse ka lagështia aty? Nga vjen? Po ku dyni shkreta poshtë është bodrum, ai do të mbushur. Besoj shkarkohen ujrata, nuk e di se si, nuk e di, edhe neve nuk e di, vajtëm ka që koqë po kërkoj. Të themë zonë, ta përcjeli prapë, ne njëre kemi përcjeli, kemi bërë edhe kronikën lajme, e mbaj mëse kam që në studio. Po ta shojnë, ta rishojnë, që të themë? Shkonjat edhe ikin, po djallë. E kuptova. Ani ne jemi njërës, jemi me pleqëri, jemi me fëmi. Tani e rioni li ti shikojnë që këto gjërat, më shikoj si shtë thash. Mbilë pe me bëja ndë e bëjte, Tirana është tëra, është dhe këte nga i fantomini, nuk është vetëm nga liqeni. Mirë, zdoj, falenderoj shumë për telefonatën. Falenderit. Shkoj me tjetërën në 04-2344-720-069-670-24, jemi live edhe në Instagramin tim, Klodi Karaj. Kjo është pjesa e fundit, 10 minuta, diçka më shumë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Ku je ju i Tiranës? Edhe i gjithë Shqipërisë. Faleminderit. Lëre mos e pyet. Dëgjoj çdo mëngjes. Shumë faleminderit. Na keni bërë shumë mungesa. Pse? Po sezon pushimesh edhe janë ato jepen ato të transmetuarata, nuk e di. Aha, pa, e po 10 ditë bëm ne, kështu që kemi qenë. Tani fillojmë. E 10 ditë po i thon 10 muaj. Po pa, po pra. Dëgjoj, unë doja ashtu për këtu në bashkinë e Beratit. Po? Kam fillova punë të këto kontendet të këto çantat, sa i thonë në këtyre, dhe mi për nuk e peja do të më kam pezulluar 6 muaj, i marova ato 6 muaj, më kam nashu prap 6 muaj të tjera. Kam kërkuar dhe për vend pune, nuk më kam dhe në rrugë zgjidhje. Po si, 6 muaj për çfarë të thanë, presësh? E ke si dënim që gjatë me u futa me sigurime, po nuk e beja do të mungonin, kisha probleme me sytë. E në shkova i thashin nuk e bej do të, mua ma hoqën për krajën këtoj që përfitoja nga bashkia. Keni një riaplikuar sërish? Po kam aplikuar për si, po tani jam e pezulluar pra për 6 muaj të tjera. A, kuptoj, është e pashmangshme zonjë, për paka... Një unë të marrojnë ato 6 muaj të tjera. E di, është e pashmangshme për pakaluar 6 muaj të tjera, e dashur, më vjen keq. Po që do be, kam kërkuar dhe vend pune, dhe vend pune më thonë dhe shkosht e private, kura ta i maj mendet e punës si qojnë në përvende kujdo që e fitur. Qartë, qartë, e kuptoj. Mi zonjë, të falendrojnë shumë për telefonatën, mi më gjestu suksese, thë. A ka mundësi kësaj rinis tonë të japim më shumë kulturë sportive, sepse kjo mund të ndikoj shumë në zhvillimin dhe edukimin e tyre, se dhe shkallët e palatit i kam bërë kafe. Po pa tjetër Silvana Bushadi, e thot e për cilë të shqetsim. Shumë mi do jetë në fakt, por duhet që dhe të rinë të duan këtë loj qasje, shumica ase, që mos i bëjmë gjithë në një thesë. Okej, okay. Idrizi, Aldo, mi mëgjesi gjithëve. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. A kalove mirë me shëndet të pushime? Mirë shumë. Klodi, ku mi problem, këmë thonë para një ditër e mujë dhe gruja tejme, qërë një rrushë e muqa, i kanë darë të shpas i pas gazetat të likte e përndikve politikë. Edhe tine i ka bërë të gjitha të dokumentat në regu, ma bërë vlaj vetë, pas ka, kri ka mërë pjesën e vetë, vajve ka mërë pjesët e veta, të gjishit ka i nana, për gjegu politikë, e të shetë u nejtë, si ka buë vajve, vajve ka ikë në Itali, si buët puna, si kemë si të zhiri, shëtë për demë në... është me radhë i dashur. Kur në? është me radhë. Duhet të prisni. Duhet të prisni emrin dhe kaqë. Pavarësisht se dikush i ka marrë, dikush nuk i ka marrë, kjo punë funksionon me radhë. Faleminderit. I thënë kështu, nuk i ka bërë dokumentat ajo vllai vet në rregull të sakta. Atëherë do shkoj te instituti ishte për ndjekurve politikë dashur. Dajana Shabani po na përshëndet. Po ku je Dajana? Na ke munguar, ë?
jo, neve poj, po pa tjetër, por edhe edhe publikut, kështu që rikthehu. Po, Nerti. Si? Po, pra. U bëko, pra. Mire ka dhe Nertili. 04-2344-720 dhe 069-600-7024. Jemi drejt për drejt në minutat e fundit. Alo, për shëndetje. Për shëndetje, mirë mjësi. Mirë mjësi. Jam një pensionist që kam mush moshën të 4 muaj, edhe aktualisht kam një pension shumë të vogël. Deshte me ditë nga ana juj, a ka një limit nga ana shtetënore? Çfarë, ku është mesatarja e një pensionist? Atere, ja të të shpjegoj, do më thëmë me ligjin e ri që ka disa vite që është aplikuar dhe miratuar. Për çdo person që mbush moshën për të dalë në pension, funksionon kështu që merret për bazë e para një vitet e punës që ka. Po. E kupton? Dhe tjetër element i rëndësishëm është pagesa që ka pasur ndër vite, e cila pastaj përkthehet, pra llogaritet çdo vit sa ke pasur rrogën në ku ke punuar, dhe llogaritet mesatarja e këtyre viteve. Po, aktualisht kam 18 vite edhe marr 80.000 lekë. Asgja më tepër. Pra, 18 vjet marr 80.000 lekë. A ka një limit në anë shtetit? Jo, nuk është me limit, ka limit, por nuk limit ka kur ke minimalen e viteve të minimale. Aktualisht me një pension. Dhe nëse ju keni pretendime që pensioni duhet ishte më i lartë nga sa është tani? Jo, bon... nuk flasim më i lartë për moshën, duke pas parasysh moshën, si më thon 80.000 lekë, 65 vjeç. E kuptova, nuk është hiç gjë. Megjithatë, i vetmi mekanizëm që funksionon në këtë rast për të mësuar nëse të takon më shumë apo jo, po është duke bërë një kërkesë zyrtare në Institutin e Sigurimeve Shoqërore. Me shkrim dhe dërgojeni me postë. Vetëm kjo është. Më kupton? Po, po, banës të dore, nuk ka në... Jo, nuk ka lidhje me tavani, me dyshemen, do më thëmë pensioni minimal është 70.000 lek, po është edhe tjetëri, pastaj 300 e ca, nuk e di se sa, në varsi të punës që ke bërë. Vetëm ka shmate, për nuk bërë parë që ishë moshën, kur gjatë tjetë. Jo, s'ka lidhje me moshën kjo i dashu. Bëni një kërkesë me shkrim për të kuptuar nëse llogaritja është bërë sakt apo jo. Dakor? Jo, me thon drejtën vije na kanë thënë se thon se ka një ligj që shteti e minimumin i një pensionistit kur ka pension plot 150.000 lekë. Asgjë më. Jo, s'ka. Jo, nuk funksionon kështu. Kjo është bazë viteve të punës, paga mesatare dhe ato që ju thash pak më herët. Nëse keni pretendime, bëni kërkesë me shkrim, dërgojeni me postë. Mersi, faleminderit. Faleminderit edhe ju që morët ora 8:50 minuta në 5 minuta të mbetura 04-2344-720 dhe 069-600-7024 live në Instagram në profilin tim Klodi Karaj. Okej, okay, patjetër që po. Mirë. Telefonata, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo. Flisni, ju lutem. Alo. Mirëmëngjes. Këtë i karaj? Unë jam. Juraj më shëndet, plot. Shumë falem deri. Edhe ti e t'jallë flori, që janë travë në Shqipëri këtë të qunën. Falem deri. Po flisni. Si? Ju t'avë që më kalëm qëtë mirë. A, ka shkishit, me ndova se mos kishit i shka tjetër. Falem deri shumë për telefonatën. Okay, faleminderit ton. Shkojmë me tjetër telefonat në dy numrat që i keni të afishuar në djathtë ekraneve tuaj. Alo, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Alo. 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 Uleni pak zërin e televizorit ose të radios dhe largoni, ju lutem. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. O, jam një banor i njësi 8 Tiran. Po, zotëri, mirë se erdhe. Kemi një problem me ujrat e zeza, i kemi bërë të gjitha ato ankimimet, na e kanë sjellë ka 2-3 muaj. Po. Mirë po, vetëm mashtronja, kuptove. Sot ingjineri na janë blokuar me fjallë një 50 metra kanal në fund të lumit, ku bëjt derdja e ka bloku një firmë private. Ma kuptove? Po, e kuptova, po, vazhdoni, qojni deri në fund. Te rruga, syri, kodra, në në stacion elektrik, njësia 8. Dhe qëfar problemi ju ka sjell ju kjo? Po? Qëfar problemi ju ka shkaktuar pra kjo situatë? Po, ne jemi rreth 100 familje që është kanali kryesori ujrave të zeza, kur është bo kolektori poshtë të lumi, mi dhe ku bëjt derdhja, nuk e kanë fut, është blokuar, mi dhe tani edhe janë plasë
ujrat e zeza në për familia, kuptove, në obor. Në rrugës Siri Kodra? E Siri Kodra, të në stacion elektrik. E kuptova. Ok, të apërcjelim që... Që sot do të apërcjelim problemin të në pamerak. Dakord? Dakord, atëre, faleminderit. Faleminderit ju për telefonatën, shkojmë me tjetër ndoshta të fundit për sot. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Presim pak momente në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Shumë të kanë që mesajet edhe në profilin tim në Instagram, Klodi Karaj, sot, por pas se emisionin do t'ju këthim përgjigje. Pa me rakë se cilit. Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Do flisni apo jo? Okej, okay, na kalon kështu në pritje, po s'kemi shumë kohë, po t'kishim edhe pak më shumë kohë, edhe do ju prisim 3 sekonda, po s'kemi kohë. Kemi telefon. Alo, mirëmëngjesi. S'mu duke bindës nërtit. Atere, mirëmëngjes Klodi, kam një pyetje, baba i ka punuar në minirë mbi 10 vite, i thanë që përfitonte 1500 lek shtes, kam mbi 2-3 Kam mbi 2-3 vjet dhe asgjë s'është bër. Po deshë ka mundësi. Se kuptoj, domethënë për çfarë përfiton këtë 1000, megjithatë më shkruaj në inbox sepse fshihet mesazhi tani që do nuk do jemi live. Kemi telefonat fundit në rtil. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Po vetëm pak shpejt lutem se shumë pak sekonda kemi në dispozicion. Edhe barë. Po, pak shpejt, të lutem. Po, disponoj hipotekë në Ullishtin e Beratit. Edhe kam dokumente, po të zjerë nga hipoteka. Po. Ndërsa ato të ashe kësë sot jeshtë. E di, unë kam pyetur për këtë çështje zotëri dhe përgjigje që kam marrë nga kadastra dhe nga drejtoria përgjithshme madje që zotrinë kemi sqaruar për këtë pjesë. Tani nuk e di se çfarë sqarimi. Ju kanë dhënë dhe çfarë sqarimi kërkoni, por kjo është përgjigja që më ka dhënë për rastin tuaj. Faleminderit ju dhe gjithë të tjerëve që u bëhet pjesë e programit. Ndahemi këtu bashkë, ritagohemi në orën 11 në edicionin e lajmeve. Qofshi mirë. Ciao.